Mi mbrëma të dashur miq, mirë se erdhët në Ekopolitikë. Vera nuk ka vetëm ditë të bukura, të gëzueshme, padyshim është edhe periudha e cila shënon edhe shtimin e numrit të aksidenteve rrugore. Fatkeqësisht janë turistët, por edhe një numër i madh emigrantësh, të cilët kthehen atje për të kaluar pushimet. E gjitha kjo situatë rrit më pas fluksin e automjeteve në qarkullim, të cilat jo pak herë bëhen gjatë periudhës së verës shkak për aksidente. Policia rrugore ka ndërmarrë një plan masash për verën, ashtu siç ka ndodhur vazhdimisht edhe gjatë viteve të mëparshme. Por pavarësisht masave dhe të gjitha ndërhyrjeve që bëhen si në kuadrin ligjor apo në infrastrukturën rrugore, fatkeqësisht aksidentet janë aty dhe janë të shtuara gjatë verës. Për këtë ne do të flasim sot për mënyrën si mund t'i parandalojmë për atë që do të ndodh gjatë kësaj vere, por padyshim edhe për kompensimin që u bëhet dëmeve nga aksidenteve. Të dhënat e Autoritetit Mbikëqyrjes Financiare tregojnë se kompensimi i dëmeve që kompanitë e sigurimit bëjnë në pjesën dërmuese të tyre shkojnë pikërisht për mbulimin e dëmeve nga aksidentet. Dhe unë kam sot të ftuar në studio në këtë panel për diskutuar mbi këtë çështje Mitat Tolën, drejtorin e përgjithshëm Policisë Rrugore. Mirë se erdhe zoti Tola. Kam pjesë të panelit sot Artur Sulçen, ekspert i njohur për aksidentet. Mirë se erdhe zoti Sulçen. Faleminderit për ftesën. Dritan Çelaj është pjesë e panelit sot me ne, është drejtuesi i Kompanisë së Sigurimeve Atlantik, një herazi është kryetar i Byros Motorike. Mirë se erdhe zoti Çelaj. Kam pjesë të diskutimit sot edhe Roland Qafokun, është gazetar, koleg drejtues i emisionit Debati në Channel One. Mirë se erdhe koleg. Faleminderit. Të dashur miq, ndjekim një insert për sa i përket numrit të aksidenteve. Fatkeqësisht të dhënat e Institutit Statistikave tregojnë për një rritje të numrit të aksidenteve gjatë muajit maj, është edhe e dhëna e fundit që i përket kësaj periudhe. Pasi kthehemi në studio diskutojmë shkaqet, por edhe mbi masat që ka marrë policia rrugore dhe çfarë duhet bëjmë ne për të shmangur situata të tilla. E dhëna e fundit zyrtare për aksidentet rrugore në Shqipëri është ajo e muajit maj që numëron 176 të tilla. Kundrejt të njëjtës periudhë të një viti më parë, numri i aksidenteve është rritur me 17.3%. 240 persona janë aksidentuar këtë muaj nga 224 që ishte një vit më parë, ndërsa numri i vdekjeve është 16 persona. Ndërsa si 5 mujori i parë i 2017-s, numri të aksidentuarve është ulur 4%, krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Instituti i Statistikave që publikon edhe të dhënat e mësipërme, sqaron se në 73.3% të rasteve, aksidentet rrugore kanë ndodhur si pasojë e sjelljes së drejtuesit të mjetit. Numri më i lartë i aksidenteve është kryer nga grup mosha 25 deri në 35 vjeç. Sipas një analize që Ministria e Transportit ka bërë për vitin 2015, shkelja e rregullave të qarkullimit nga drejtuesit e automjetit ka qenë shkaktari kryesor i aksidenteve. Tejkalimi i shpejtësisë përtej normave të caktuara dhe mosrespektimi i rregullave të qarkullimit, si tërheqja e vëmendjes gjatë drejtimit të mjetit, parakalimet e gabuara, mosmbajtja e krahut, mosrespektimi i distancës ndërmjet mjeteve, mosrespektimi i sinjalizimit rrugor janë disa nga shkaqet. Muajt e verës dhe fundviti në dhjetor janë periudhat ku numri i aksidenteve rritet ndjeshëm, për shkak edhe të një fluksi më të madh të mjeteve që futen në territorin shqiptar. Zoti Tola, cilat janë shkaqet kryesore? Shkaqet kryesore të ndodhes aksidenteve vazhdojnë të mbeten tejkalimi i shpejtësisë, humbja e vëmendjes gjatë drejtimit të mjetit, mos respektimi përparësisë që është nga shkaqet themelore ndodhes aksidenteve rrugore, mos mbaruajtja e distancës, përdorimi i celularëve dhe pastaj të gjitha këto 4-5 shkaqe themelore të ndodhes aksidenteve rrugore që janë pothuaj unike në të gjithë fushën e automobilizmit, është përdorimi i alkoolit që e përkeqëson. Bashkë me rritjen e shpejtësisë çojnë në rritjen e fataliteteve në aksidente rrugore. Ne në dallim nga pjesa tjetër e botës të themi kemi një farë specifike që vjen nga një kulturë e dobët e drejtimit mjetit, një lloj agresiviteti, një lloj drejtimi ofensiv i mjetit, jo drejtim defensiv. Po thuaj në të gjithë shtetet e Bashkimit Evropian ka një kulturë defensive. Drejtuesi i mjetit e mbron fëqinjin, e mbron tjetrin. Kanë frikë të ecin shpejt. Kanë frikë të ecin shpejt. Kjo vjen pastaj nga një sëri shkaqesh që ne ndoshta janë në harmoni me njëri tjetrin, se përdorin të njëjtin vend të njëjtin ambient. Në gjithë vendet e BE-s, në vendet fëqinje, ka filluar përdorimi i teknologjive dhe dal nga dal policët janë tërhequr në gazerma, janë tërhequr në autovetura dhe nuk kanë këtë prezencë që kemi ne. Mungesa e teknologjive që kërkojnë investime bën që ne të kemi prezencë më të rritur dhe të themi polici pastaj ka një farë subjektiviteti në kontrollin e territorit dhe nuk është i ftohtë siç janë sistemet. Besoj se kjo është
një panoramë e shkurtër e shkaqeve të ndodhjes aksidenteve rrugore. Zoti Sulçe, policia rrugore ndërmori në fakt u morën disa masa, u ashpërsua, le të themi, kuadri ligjor për gjithë shkelësit e rregullave të qarkullimit rrugor. Kujtojmë këtu gjobat për vendosje ripi, madje të lutem regjia, grafiku numër 2 në LED për të evidentuar edhe disa nga elementet kryesorë. Vendos gjob për mosvendosje ripi, për kalimin e semaforit me të kuqe, penalizoheshe gati me heqje patente plus gjob, për pijet alkolike u konsiderua edhe vepër penale. A ka ndikuar këto, le të themi, në ndalimin e aksidenteve, pasi drejtori Tola sapo evidentoi që janë këto element mbeten ende shkaqe të aksidenteve në Shqipëri? Po, ju kuptova, realisht forcimi i ligjit, e cila është dhe një pjesë e strategjisë së përbashkët që kanë bërë të gjithë partitë politike të cilat bëjnë rokadën në funksion të zgjedhjeve elektorateve dhe zgjedhjeve që bëhen në vendin tonë, dhe forcimi i ligjit her pas here në fushat përkatëse, sidomos në fushën e qarkullimit rrugor, për të zvogluar ose për të detyruar përdorësuesit e rrugës ose drejtuesit e automjeteve, të cilët në varësi të studimit të aksidenteve, duke parë që backgroundi i aksidentit ka lidhje me alkoolin, backgroundi i aksidentit ka lidhje me vendosjen e rripit, ka lidhje me tejkalimin e shpejtësisë apo dhe me thyrje tjera të ligjit, atëherë detyron ligjvënësin të ndryshojë licencionin. Në këtë këndvështrim, realisht ka dhënë efekt. Nëse më përpara gjithkush mund të ulesh qetësisht, të pinte dhe pastaj të drejtonte automjetin, sot në të gjithë tavolinat dhe kur ulesh për një drek, ne mendojmë kush do t'i japi makinës. Në këtë këndvështrim, sepse unë nuk e imagjinoj dot vetë, po flasim shumica, ka filluar se ne nuk presupozojmë që brenda një viti ose 2 vjetësh ne të realizojmë. Rëndësi ka që për atë funksion që ky ligj u ndryshua, njerëzit kanë filluar ta kuptojnë dhe ta mendojnë që në fillim kur të vënë për një drek apo një darkë, në konceptin e mirë. Në këtë këndvështrim kjo e ka vlerën. Por njëkohësisht, se nuk është vetëm kjo ndryshim te kjo pjesë e ligjit, u ndryshua vendos patenta me pikë. Pra, nëse ju të kaloni shpejtësinë, ashtu si shta kolegu Mitati, mbi 20 km/h, ju merrni penalitetin e këtij tejkalimi shpejtësie dhe përveç saj keni një masë plotësuese që do dilni në komision dhe le drejtimit tuaj hiqet 3 muaj deri në 6 muaj. Nëse e recidivist, ulet dhe pikë dhe gjitha këto me radhë. Mirë, por në momentin e parë nuk e koncepton. Por kur të hiqet e del në komision, atëre nëse ju do jepni makinës sipas kodit penal, po si absolutisht po. Nëse ju do të jepni pastaj makinës kur është heq leja, atëre juve mund të shkoni direkt për ndjekje penale. E shkelim një herë, pastaj herën e dytë, herën e parë na bëhet mësim, herën e dytë. Në këtë këndvështrim, ligji ky është, ligji në funksion të këtyre ka dalë për të rregulluar një sjellje që kjo sjellje e jon, duke përdorur makinën të jetë sa më sociale dhe për ta kuptuar të gjithë që ne jetojmë bashkë dhe duhet të mirë kuptohemi me njëri tjetrin. Qoftë në rrugë, në shtëpi. Si ishe dakord? Jo, unë fakt do të nisja me drejtorin, me zotin Tola, i cili unë e quaj Aurora një lloj heroi qytetit ton, ai tani është drejtor më i madh se sa qyteti Tiranës, po me të vërtetë dua të them disa fjalë vlerësuese, sepse të gjitha këto problemet e qarkullimit rrugor nuk lidhen me policinë, por simbolika e policisë është shumë kuptim plot në këtë drejtim. Dhe jo vetëm zotin Tola, për gjithë trupin e policisë rrugore, për atë punë që ata bëjnë. Ai e përmendi që ndryshe nga shtetet perëndimore, kultura dhe koncepti i policisë nuk është në rrugë, por është në gazermë dhe teknologjia është ajo që është në rrugë, por puna që bëjnë punojësit e policisë është për tu përshëndetur. Ajo që unë nuk jam dakord pozitivisht me zotin Tola është që nuk ne ka fajin fare, Aurora, as policia, as shteti, as gjë. Në radhë parë nga ato, zoti Tola nuk tha të parën për mua, e cila është më kryesore. Kultura e dobët e shoqërisë tonë. Sepse unë përdor logjikën time. E përmenda tek drejtimi ofensiv dhe defensiv i mjetit. E that në një formë aq të ëmbël zoti Tola sa me thënë drejtë unë muzita. Jo. Unë në fakt i kam sjell Aurorës një fotografi simbolike dhe një video shumë simbolike. Të lutem regjia, nëse mund na mundsosh edhe fotografinë e motorit, njëkohësisht edhe videon më pas. Simbolin e automobilizmit në Shqipëri. Me çfarë policia përballet? Mund të jetë edhe rast sporadik për shkak. Jo, shiko, është rëndom. Jo, e kisha fjalën këtu ja ta mbaroj Aurora, që ne kemi një kulturë shumë të dobët të qarkullimit dhe kjo lidhet me veten tonë. Domethënë, nëse e kemi video, ndërkaq mund të shohim se si futet në parakalim të gabuar motori, ndërkohë që via është e pandar, është pra nuk lejohet parakalimi.
Dhe në atë moment bëhet burim për aksidente. Një aksident fatal, që drejtues motomjeti i cili ka qarkulluar për një kohë të gjatë në sensin e kundërt. Kur ka ndodhur kjo? Ka ndodhur ditë e fundit? Kjo ka ndodhur para 2 javësh në Mosgaboj, në aksin jugor në Peqin, në unazën jugore të Peqinit, dhe drejtuesi i mjetit ka vdekur. Duhet të bësh virale këtë. Ta hedhësh tani direkt, dhe kjo duhet të jetë video virale, por edhe sensibilizuese. Qartë, ka raste të tilla janë të shpeshta dhe foton të lutem regjia. Ka raste të tilla janë të shpeshta? Kolegu e përmendi, dhe më thashë, ne vim nga një kulturë e dobët, drejtimi mjeti, duke menduar që deri në vitin 1990 Shqipëria kishte shofer profesionist. Pas viteve 90, është hequr në Shqipëri koncepti i lejes së drejtimit i patentës profesion dhe kemi kaluar në një licencë që mund ta marrin të gjithë kundrejt kushteve shumë të lehtësuara. Gjithë kjo periudhë, pasaj që ka ndjekur deri në ditët e sotme, është një përpjekje për të përsosur një sistem krejt të ndryshëm të marrjes leje drejtimit në autoshkolla, në sistemin e edukimit dhe kështu me radhë, dhe ky drejtues mjeti që synon të dalë sa më shpejt në rrugë, ndofta i paformuar, është pastaj ai që ndofta burim aksidenti. Zoti Çelaj, ju vjen raste për padyshim për mbulimin e dëmeve për aksidentet e ndryshme. Si e keni parë tendencën? Ka le të themi një rënje, ka një edukim le të themi krahasuar me vitet e natyrën që ka transporti publik në Republikën e Shqipërisë, ku format e tjera të transportit brenda vendit, tipi transporti kurudor, ujor e tjerë janë inekzistente ose gati inekzistente. Transporti mbi rrota është forma kryesore dhe në çdo moment në Shqipëri, unë ndaj në Shqipëri që është në gjendje në thonjza statike dhe në Shqipëri që lëviz mbi rrota. Secili prej nesh është edhe shofer, pasagjer apo njëri që kalon pranë një rruge apo që ka të afërm të vetë në lëvizje. Kështu që problemi i aksidenteve dhe i mbarvajtjes së qarkullimit nëpërmjet automobilave është një problem që do ta konsideroja problematik kombëtare. Dhe problematika kombëtare, si çdo lloj qasje e këtij niveli, ka të bëjë me disa forma të cilat janë shtylla të padiskutueshme, me të cilat ecet. Dhe unë këtu do evidentoja disa. Domethënë, kryesorja është emancipimi, kultura dhe qasja e çdo individi në lidhje me këtë profesion. Secili nga ne, pavarësisht mund të jetë mjek, inxhinier, student, i pa punë etj, në momentin kur përdor një mjet, një automobil, merr të gjitha atributet e një profesioni tjetër, që është profesioni i shoferit. Pra, secili nga ne duhet jetë i përgatitur mendërisht, secili nga përdoruesit duhet jetë i përgatitur mendërisht që në këtë moment është duke ushtruar një profesion i cili nga analiza është një profesion i një vështirësie të madhe ose që prodhon efekte shumë të rëndësishme tek të tjerët, për jetën e tyre, për jetën e vet, për jetën e atyre që udhtojnë e tjera. Këto momenti i një aksidenti mund të jetë një moment që shndërron vetë jetën e individit, e shkaktarit të këtij aksidenti. Jemi në një vend të vogël ku nga ngjarje të tilla që ne i kemi me termin gjithëpërfshirës aksidente, mund ndodhin drama shumë herë më të mëdha nga vetë produkti që është aksidenti, sepse vetë sensibiliteti që kanë era njerëzit, pavarësisht nga masa e aksidentit, pasojat e tjera sociale që prodhohen janë të një shkallë shumë të madhe. Kështu që çdo njeri duhet ketë përgjegjësinë ta shikoj si një të tillë, si një përgjegjësi të madhe ngjarje në një mjeti publik. Apo në momentin që marrim një automjet, bëhemi agresiv, harrojmë që duhet kemi kujdes edhe për tjerët sepse mund të shkaktojmë probleme në rrugë, ashtu siç tha dhe drejtori Tola, që ne jemi agresiv dhe s'kemi kulturën. E keni konstatuar këtë gjë? Unë mendoj se çdo individ ka aftësinë ndaj të mirë nga e keqja. Problemi është që në rastet e aksidentit, prandaj quhet aksident, e paparashikueshme është mbizotruese. Pra, njeriu duhet ketë emancipimin e duhur dhe kulturën e duhur për të kuptuar atë çka është duke bërë, domethënë. Dhe kuptohet, ka disa element bazë, të cilat kanë të bëjnë me mënyrën se si merren patentat në Republikën e Shqipërisë. Se sa të përgatitur janë, siç e tha edhe drejtori, domethënë, më përpara ka pas një shkollë të mirëfillt për marrjen e patentës, ka qenë një përgjegjësi e madhe dhe atij që e jepte patentën, por dhe atij që e merrte. Domethënë, kjo është për të parë se në çfarë stadie kemi ndofta. Liberalizimi, le të themi, autoshkollave në këndvështrimin tënd ka ulur cilësinë?
atyre që pajisen me patent? E rëndësishme është përgjegjshmëria se sa liberalizimi, sepse jemi në kushte një ekonomie ku edhe liberalizim ka. Problemi është e përgjegjshmërisë profesionale atyre që merren eksaktësisht me këtë punë. Dhe kjo është një... Por është pa dyshim edhe në dorën e gjithë atyre që janë drejtues. Të lutem regjia foton e motorit që na e ka mundësuar drejtor Tola, ku shohim se si në një motori është e hipur një familje. Ka raste të tilla? Ka raste të tilla, ju mund të shikoni në shumë raste. Mos harrojmë një gjë që pa modernizuar transportin urban, nuk mund se si të heqim agresivitetin e rëndomt që ka aksidenti rrugor në vendin tonë. Dhe që është tipar veçues, mitati më kupton shumë mirë, që është tipar veçues në vendin tonë në krahasim me vendet e Europës juglindore dhe në krahasim edhe me Ballkanin. Ja, atëherë shohim në letë, lutem regjia, nëse mund të më afrosh foton për të parë se çfarë ndodh në rrugët e kryeqytetit. E në Tiranë xhiruar kjo foto? Atëherë është zotria bashkë me zonjën e vet dhe me 2 fëmijë në një motor të vogël. Skuter, 2 fëmijë. Skuter, nëse unë arrit ta dalloj mirë. Po kishte më fëmia ime do kishte aty, po 2 ka pas. Besoj se s'ka raste të tilla janë zakonshme. Ju mund të shikoni përveç këtij rasti, mund të shikoni akoma më të rënda duke kaluar rrugët. Ka më të rënda sepse një person që kalon në rrugën Tiranë-Durrës, që është rrugë interurbane kryesore, që është vetëm për makina, posaçërisht për makina, dhe kalon në të mbikalimit, kalon sepse përton të ngjitet lart, ajo është vetë vrasje, nuk quhet më aksident rrugor. Zojtola, unë mund ta kuptoj rastin kur kalojnë qytetarët, por në momentin që kalon ky zotri, në këtë rast, cili mund të jenë të shumtë, ashtu siç thoni ju, policia mund të ndërhyjë në këtë moment. Normalisht po. Prandaj kjo është foto e shkruar nga policia dhe është ndëshkuar. Por kemi arritur të bëjmë foton ndofta edhe për të sensibilizuar. Ai foto e bë përpara ndëshkimit apo pas ndëshkimit? Është bërë përpara, patrulla që ka qenë në krahun tjetër ka njoftuar patrullën tjetër. Ta ndëshkollë një herë pastaj bënte foto, këtu e kisha. Po ti vinte gjoku pastaj të është e hipni pra? Ndofta shpeshherë imazhi ka më shumë vlerë dhe për të tjerët që kanë një skuter, kanë një ciklomotor. Fakt mitati ka të drejtë këtë që thotë se nëse një qytetar shqiptar, një përdoruesi, dhe kjo është e vërtet, duke ditur gjendjen sociale që ka një shqiptar dhe duke njohur edhe natyrën që kemi ne, nëse do t'i thuash dikujt kur e ndalon. Shiko, ti e bëre këtë gabim, unë po të fal sot, po të lutem, mos ashtu, ai ka efekt shumë më tepër kjo se sa i 10.000 lekë i gjobë. Dhe ky këshillim, mitati di shumë mirë, flasim të njerëzit normal. Ai nuk është për gjobë, ai është për të shkrirë fare ai motori, ai duhet futur në burg dhe bashkë me gruan, se 2 fëmijë aty të rrezikuar jetën. Të lutem. Ti thua sigurisë rrugore në Shqipëri. Ky që nga i but fare, ky që nga jo. Kultura e sigurisë rrugore në Shqipëri është në nivelin 0. Dhe keqja më e madhe është se në ato që kemi dëgjuar, rreth 95% e nxënësve janë analfabet funksional, nëse s'gaboj kam dëgjuar në stad. Tani që ka Rama 4 vjet nuk janë më kështu. Ishte kone Berishës. Dhe po mirë, pa ata po vazhdojmë të mësojnë tani. Ka ndryshuar. Tani 4 vjetet e para filluan me abetaren. Tani shikojmë ku do vëm. Pra e keqja është akoma nesër. Nuk po flasim nesër, sepse edukat fillon që në kopsht për të marrë. Pra, kemi problemin që në momentin që... Unë mua më ndërpreve pak më parë dhe duhet të vazhdoj atë mendim, shkurt, do mundohem. Drejtor, nuk e keni fajin ju, unë duhet t'jap vetëm një argument, mendoj që është i fort, mund më kundërshtosh. Marim një njerit kulturuar, që ka një kulturë mesatare, qytetare, që bën ato rregullat qytetare në mënyrën më të mirë të mundshme, dhe pa pritur një ditë, jo pa pritur, pa i merr një patent. Çdo njeri që merr një patent në fillim nuk është i sigurt, ka ato, por ai ka një gjë të madhe, ai ka kulturën. Dhe është si ti jesh në radhë, jo në makinë, po ti jesh në radhë për bukë, për diçka, në teatr, dhe ti nuk mund të kalosh përpara dikujt pa i thënë, a ka mundësi të futem më përpara nëse ka një urgjencë. Unë kam bërë një provë një ditë, ndoshta edhe ju mund ta keni bërë. Bënte slalom njeri, as policia nuk e ndaloi. Do të thonë, pse? Se ku të futej policia aty? Ai bënte slalom. Unë bëra shumë kurioz, sepse e kisha përpara dhe unë kalova mbas atij. Thash, ky do ketë një urgjencë, spital, në gjë, dhe u bëra shumë kurioz dhe thash, i shkreti ky, i hapa vetë rrugun i pari, thash, ky do ketë një problem, i hapën dhe të tjerët, bir Boris, futu slalom, shikoj, e ndaloj përpara një bari dhe tha, një kafe, tha, dhe ul atje. Kjo është kultura. Një njeri me kulturë nuk mund të gabojë, le mos ketë as patent, edhe pa patent tjetë ai. Kështu që problemi numër 1 është i shoqërisë, është i yni. Nuk e ka shteti, nuk e ka as Edi Rama, këtu s'ka faj Edi Rama njëherë. Do të thonë aty të rrit qetë Edi Rama. Këtu e ka fajin vetë shqiptari
kultura jonë është bërë e tillë që në momentin kur Evropa Perëndimore ndroi kalin me makinën, ne ndruam nga kali shkuam te gomari. Ktu është problemi. Dhe nga 90-a, gati 75%, 80% e shqiptarëve ishin në fshat. Kjo tani direkt papritur ata e pa vetëm një benz. Nuk mund të shkojë kultura që nga gomari të marrë benz. Atëherë për të ndihmuar për bisedën. Ka nik jashtë dhe në Amerikë dhe zbaton rregull. Çdo shqiptar dhe ai që është më i keq këtu kur ikën jashtë dhe zbaton. Ja ta them pse. Kur vin këtu ata e mësuar me rregull atje me transportin publik dhe me trafikun që menaxhohet. Trafiku në Shqipëri nuk e ka menaxhimin policia, menaxhimin e trafikut. Në Itali është trafiku në orë të tëra. Me gjithë atë menaxhohet trafiku. Atje nuk e shans tysh, këtë që tha Landi tani, atje nuk e shans, na i fundit vesh atje i pari, se polici të thot, nga atje shko atje ku ishe. Dhe zbato radhën. Nuk është, por nuk e menaxhon policia trafikun. Ata përpiqen që të zgjidhin. Ka ente të tjera të cilët bëjnë menaxhimin. Më vjen një mesazh që besoj ndihmon bisedën. Thot, thjesht për informacion, në Rumani vetëm 37% e atyre që aplikojnë arrin të marrin patentën. Në Shqipëri shkon mbi 90%. Kjo tregon shumë për politikat tona në këtë sektor. Pyetësh, është para BE-s, çyndër BE apo pas? Duhet pyetur, domethënë, kjo tentativë është me tentativën e parë apo nuk e marrin fare se nuk më merr mendja, domethënë, ata mund të jetë pjesa e parë që mbetin. Ndofta duhet ishte këtu ndonjë zotëri nga drejtori i shërbimit transportit rrugor të bënte një bilanc të tillë. Kam një shans me që zuri Rumanin, kam një shans me që zuri Rumanin, unë kam takuar drejt për drejt homologun e Mitatit në Bukuresht. E kam takuar personalisht me një inxhinier. Jo, kishte një rregull. Atje po bëshin zgjedhjet dhe ai atë një ditë më mbrapa mori general. Atë nuk e lëvizte njëri na puna, se unë e pyeta, ai nuk kishte shans të lëvizësh më na puna. Po kjo varet në çështje pastaj administratës, në qoftë se shkelesh, nuk e kanë lëvizur nga puna. Shqipëria në këto 20 ca vite ka evoluar. Një aksident në kohën para 90-s është si të përplaseshe me një palmë në Sahara. Domethënë, aq të rralla ishin mjetet sa, domethënë, edhe probabiliteti për aksidente ka qenë goxha i vogël. Fluksi numri të mjeteve dhe fakti që është ky intensitet dhe ky diversitet, po themi, sepse po studiosh natyrën e aksidenteve janë të gjithë farlojshme, madje edhe dukuria, po themi, e rrugëve që janë bërë së fundit në vitet e fundit, sjell për shembull që mikroklima në kushtet kur shkon për 2 orë nga Tirana në Kuks, drejtori e kupton, shkon me një klimë të mirë, supozojmë në periudhën gati dimërore dhe je në zonë akulli në Kuks. Kështu që ka një diversitet të problematikave, por është parësore rritja e kontrollit dhe e penalizimit nga ana e policisë. Është thelbësore. Mendoj se në vitet e fundit ka pasur një përmirësim goxha të ndjeshëm dhe këtë nuk e them për konformizëm, ka pas një vlerësim të situatës në lidhje me këto aksidente. Pra, ashpërsimi i gjobave, më falë, zoti Qelaj, për ndihmuar debatin. Ashpërsimi i gjobave që u bën në 2014-ën, zoti Tola, po në 2014 ka ndikuar sipas jush. Grafiku numër 2, lutem regjia në Splite, që të kemi mundësi dhe ta komentojmë të ftuarit. Sigurisht, unë mendoj se ka ndikuar, veçanërisht janë kapur disa detaje që janë tipike për përdoruesin e mjetit, siç është përdorimi i celularit në makinë, pra lufta për mos përdorimin e celularit, vendosja e ripit dhe kontrolli veçanërisht për pijet alkolike. Në fakt për mos respektim semafori, kemi gjop deri në 25.000 lek. Ka mosvënia e ripit shkon nga 5.000 në 15.000 lek, më duket. Te kalimi i shpejtësisë, nëse je mbi 20 km/h, është heqje patente plus gjop, ndërsa përdorimi i pijeve alkolike konsiderohet vepër penale. Apo jo, mbi 0.5%. Zoti Qelaj, ju thatë që kjo ka ndikuar pozitivisht, ka ulur numrin e aksidenteve, ky është përshtim masave. Sigurisht, kjo ashpërstimi masave, sigurisht që ka ullur numrin e aksidenteve. Një dukuri e cilës unë flasën në këndvështrimin e paguesit të dëmeve, sepse ka ngjarje fatkeqe, por ka edhe gjithashtu edhe faturë për këto ngjarje dhe kompanitë e sigurimit janë ato të cilat pagojnë dhe dëmshpërblejnë qytetarët në rast aksidenti. Një dukuri e cila është për të evidentuar është marrëdhënia me kolaudimet.
rezulton se gati 26% e mjeteve janë fare të pakolauduara dhe përjedhoj edhe të pasiguruara. Ka hera erës... Sa 20%? 26%. Ka një shifër në vlerë absolute sa është? Në qoftë se janë diku te 500.000? Në 2013 ka një... Janë një qarkullim? Ka një... Po, nga mjetët po themi që janë që konsiderohen që janë në qarkullim. Janë aktive, do me thënë rezultojnë të registruara. Nuk bënin atë kontrolin së gësës. Përjedhoj këta janë edhe të pasiguruar dhe përbëjnë një ngarkesë të madhe për kompanitë e sigurimit si mjetet pasiguruara. Një hapësirë publicitare do të rikthehemi në pjesën e dytë e Ekopolitikë, do flasim sërish për aksidentët dhe masat që po merr policia rrugore për sezonin e verës. Rikthehemi në studio, në pjesën e dytë e Ekopolitikë, po flasim për aksidentet rrugore, të cilat fatkeqësisht gjatë periudhës së verës shtohen për shkak edhe të rritjes dhe shtimit të fluksit automjeteve në qarkullim. Zoti Tola, policia rrugore padyshim që ka një plan masash të veçantë, le të themi, për periudhën e verës, një si periudhë problematike. Ku konsistojnë konkretisht? Atëherë, prej disa vitesh në Shqipëri, me afrimin e sezonit veror, ndodh një eksod i madh njerëzish dhe mjetesh nga qendrat urbane që nuk janë në Bregdet drejt Bregdetit, kryesisht nga Tirana, nga qytetet brenda Elbasani, Korça, Fierit Shkodra zhvendosen në plazhet në afërsi të tyre. Janë me qindra mira makinat, këtu shtoth fluksin e mjeteve që vinë nga Kosova, fluksin e emigrantëve që vinë nga Greqia, Italia dhe shtetet përreth. Dhe krijohet një mbingarkesë shumë e madhe e mjeteve. Kjo është vjetëre sidomos në fundjavë të shtunë të diel. Dhe qytetarët nga Tirana, nga Elbasani dhe nga qytetet e tjera drejtohen drejt Gjirit Lalzit, që është një plazh që frekuentohet shumë. Kjo ka sjell dhe vazhdon të sjell një problematik të shtuar. Për të përballuar këtë eksod, për të përballuar fluksin e pushuesve, për të vendosur rregull në trafik, prej vitesh policia rrugore menaxhon një plan masash në të cilin janë të parashikuar zhvendosje mjetesh, forcash nga forcat e policisë që janë në qytete ku njerëzit largohen dhe shkojnë drejt këtyre zonave. Policia rrugore, policia e rendit, forcat operacionale lëvizëse zhvendosen në Vlorë, në Sarand, në Shkodër, në Lezhë, tek Gjiri i Lalzit, për të menaxhuar të gjithë këtë fluks dhe për të menaxhuar dhe për të mbuluar të themi ato defekte që rrjeti rrugor i ka. Është i tretë, i katërti vit që ne shkruajmë, kërkojmë dhe themi që nuk mund të menaxhohet më aksi rrugor nga në kalimin Maminës deri tek Gjiri i Lalzit në gjendjen aktuale që është me këtë fluks të madh mjetesh. Çfarë duhet bërë? Diferenca e shpejtësive të mjeteve midis autostradës, pra rrugës interurbane kryesore nga Tirana deri te mbikalimin Maminasit, për të futur pastaj me një diferencë shpejtësie nga 100 km/h me 50 në drejtim Gjirit Lalzit, shkakton hing, shkakton një bllokim të mjeteve. Çfarë duhet bërë? Për rastin konkret që duket sikur është problematik ndërtimi i rrugës dhe sinjalistike. Ajo që bëjmë ne për momentin është ta menaxhojmë këtë me forca policie. Policia këtë ka. Të mbajmë komunikim me median, të japim zgjidhje alternative. Kemi përgatitur prej 3 vitesh bashkë me Ministrinë e Transportit një udhëzim të përbashkët për të kufizuar qarkullimin e kamionëve në ditë të shtuna dhe të diela me orare të caktuara në afërsitë zonave turistike për t'i dhënë mundësi atyre që pushojnë. Të bëjmë njoftime kur ka bllokim trafiku që qytetarët zgjidhin rrugë alternative. Ai që ka ndërmend të shkojë në Vlorë, mos të zgjedh rrugën interurbane kryesore Tiranë-Durrës, të vazhdojmë më tutje, po të shfrytëzojë aksin rrugon në drejtim të Elbasanit, rrugën e vjetër, të fillojnë të sfazojnë në diferenca oraresh, jo të gjithë të sulemi në orarin pik 6 të mëngjesit dhe të shkojmë sa më shpejt. Pra, të përdorim të themi një udhëtim smart, një udhëtim të zgjuar me qëllim që të mos vonohemi. Pastaj pjesa tjetër të shmangim atë sjelljen jo sociale në rrugë që e përmendën kolegët, paragalimin e gabuar, sjelljen agresive kështu me radhë. Më vjen një mesazh, për rastin e Gjirit Lalzit, problemi është një pikë akullore e cila bën gjithmonë trafik. A e keni konstatuar, më vjen mesazh? Akullore me që më shlope, thotë atje. Reklama është më çuditshme fare. Është ky problem, jo, do të thënë në rast se ka një nyje e cila shkakton këtë gjë. Jo, dakor, nuk e kam të gjë. Mesazhi është duke marrë nga një qytetar. Unë kam të drejtën ta bëj si pyetje. Nuk shtrohet problemi vetëm i asaj pike ku mjetët ndalojnë. Nuk është vetëm ajo shkaku kryesor i Aty aksidentit. të themi është aksi rrugor me sens të alternuar që nuk e përballon fluksin e mjeteve. 70.000 asaj rrugë, në 60-70 nuk kemi rrugën Tiranë-Durrës në kushte normale që kemi trafiku. Rruga nuk e përballon dot. Kategori rrugës ka sens ajo atëherë Ministria e Transportit bashkë me biznesin, nëse biznesi ka investuar atje, duhet të lobojë pranë qeverisë, të kërkojë qeverisë për të thithur sa më shumë turizëm, se tu jemi në biznes.
ti e quan emision ekopolitik, po është ekobiznes. Atere, siguria rrugore të themi është biznes shumë interesant. Sa më shumë të investohet në siguri rrugore, aq më pak të vdekur ka. Obama thot një shprehje, një diskutim për sigurinë rrugore që çdo dollar i hedhur në Amerikë për sigurinë sill $4 fitim. Nuk mund të përballohet me policë. Kjo është bezdi për qytetarët, është lodhje, është stres, sepse aksi rrugor është aq i tillë. Ne rreshtojmë 15-20 policë për gjatë gjithë aksit për të mbajtur një radhë që ecën me shumë ngadalësi. Normalisht drejtuesit e mjeteve mërziten. Ajo investimi... Zoti Çelaj, në këtë periudhë të verës, konstatoni ju një shtim të aksidenteve, pasi në fundit ju jeni ata që për një pjesë të tyre, ata cilët janë pak në të rregullt me dokumenta, duhet t'i dëmshpërblenë. Sigurisht, në periudhën e verës konstatohet një rritje e madhe e fluksit të aksidenteve dhe me që problematika të këtij lloji nuk zgjidhen emision, unë uroj që vetë emisioni jonë të shërbejë si sensibilizim për ata që na dëgjojnë, veçanërisht për shtetasit të cilët banojnë jashtë dhe vinë dhe janë pak të njohur, po themi, me specifikën e trafikut në Shqipëri. Në fakt në ndjekin jemi live stream Ora News, jemi në Facebookun e televizionit Ora News, emisioni është direkt, edhe në fakt në kanë shkruar edhe shumë, kanë bërë shumë komente. Mesazhi im i madh që unë uroj nëpërmjet emisionit, më shumë se sa zgjidhja e problematikave në emision, është që ne të arrijmë të përshojmë një mesazh sensibilizues për gjithë përdoruesit e mjeteve rrugore dhe do e theksoja veçanërisht për shtetasit të cilët nuk jetojnë në Shqipëri, cilët janë mësuar ndoshta me një kulturë ose me një rutinë tjetër të përdorimit të mjeteve në vendet ku ato janë. Pasi na rezulton nga statistikat se shumë nga këto shteta të cilat vinë për turizëm ose për pushim në periudhën e pushimeve verore në Evropë, janë shkaktarët kryesorë të aksidenteve të cilat ndodhin në Shqipëri. Po pse ndodh, sepse rëndom në themi, kur jemi drejtues mjeti, që vinë emigrantët dhe nuk i shkelin atje, i shkelin këtu, sepse gjejnë mundësinë edhe ecin shpejt, shkelin rregulla, ndërkohë që atje janë në rregull. Kjo ndodh apo realisht nuk arrin dot të orientohen në trafikun edhe në, le të themi, në mënyrën se si është i organizuar dhe i orientuar qarkullimi i mjeteve. Mendoj se ka disa shkaqe, ku unë mund të përmendja për shembull mënyrën se si janë të projektuara dhe të strukturuara edhe vetë rrugët në Shqipëri, ku ka shumë passaggio a livello, pra futje në të njëjtin nivel rruge dhe ka shumë çështje të cilat projektimit, të cilët ndryshojnë nga rutina ku një përdorues mjeti evropian është mësuar. Ajo që vëre, domethënë, dhe është një dukuri tjetër, ku ne kemi paguar rreth 20 miliard lek vetëm në 3 vitet e fundit, është dëmet që shkaktojnë veçanërisht mjetet e pasiguruara. Dhe këto dëme janë paguar nga byroja motorike, ku bëjmë pjesë gjitha kompanitë e sigurimit, dhe këtu është për të theksuar se është për të përmbushur një nga financimet për këtë byro që janë të ardhurat që vinë nga gjobat e policisë për mos pasjen e sigurimit. Kjo është një problematik që ne kemi hapur me policinë dhe kërkojmë marketimin, po themi, të këtyre gjobave të cilat janë... Ministria e Financave, policia, ja u ka vënë në dispozicion, i ndan, i raporton gjobat që vendos për mjetet e pasiguruar. Besoj është një problem midis shoqatës siguruesve, kompanive të sigurimit dhe Ministrisë Financave për t'i marrë pjesën e gjobave për të cilat ligji ja u cakton që t'i merrni. Kështu që ne e ndajmë pjesën e gjobave me statistikat tona, e çojmë me këtë pjesëmarrje me statistik tek Ministria e Financave dhe te Ministria e Financave mjafton vullneti tyre zbatimi i ligjit që ju t'i merrni. Po sigurisht, është një ardhurë e madhe që po përballohet për momentin nga kompanitë e sigurimit. Ministria e Financave zakonisht tendenca ka treguar që nuk ka ndonjë dëshirë të madhe për të paguar. Atëherë, të pyes pak zoti Sulçe për rrugët në Shqipëri. A janë sa e bëjnë shkak për aksidente dhe në cilat zona janë më problematike? Është pjesa e jugut ajo që frekuentohet më shumë gjatë verës së rrezik, le të themi, për aksidente? Është krejt normal sepse rritet fluksi i trafikut, volumi i trafikut, dhe nëse do bëjmë një inspektim të thjeshtë të këtyre rrugëve, të karakteristikave tekniko-gjeometrike dhe mënyrën e organizimit të trafikut në këto rrugë, konstatojmë që po marrim cross-border Tiranë-Fier. Konstatojmë që Tiranë-Durrës kemi shumë pika në të cilat tabela thot 90 km, por nëse do i bësh një auditim të saktë rrugës, rruga do të lëviz me 50 km/h. Ndërkohë, që tjetë e sigur, nuk është ndërtuar me standard. Po marrim mbi kalimin e Kasharit, mbi kalimin e Kamzës. Është një rrugë që duhet lëvizur me 50 km/h
jo me 90 km/h që është kategoria saj. Pra, është ndërtuar, nuk është ndërtuar në rregull, që çfarë nuk është mirë mbajtur? Ajo i ka korsit në rregull, por tendenca e qeverisë ka qenë që t'i bëjmë rrugët seksi dhe të pasigurta. Ndërkohë që Mitati tha shumë bukur pak më parë atë të Obamës. Ja, do ta them. Edhe kjo atje ka dalë, ka thënë Bloomberg në një emision. Jo, na e shpjegos, si specialist ja po ta i rrugëve e dia, ja po ta shpjegoj. Atëherë, me rrugën mbi kalimin e Kamzës, mbi kalimin e Kasharit. Është një rrugë interurbane kryesore, dhe në atë rrugë ke pemë, ke ato sferat prej betoni, gjysmë sferat, ndërkohë që nuk lejohet në asnjë vend të botës. Bota po heq pemë, atëherë vendos gardrelin. Dhe këto u vendosën, e tjetra është zvogluar trafik ndarsi, që makinat, ashtu si që kanë thënë, televizionet kanë kaluar në njëri kraun tjetër, ku rezultat trafik ndarsi, po ka kaluar. Përgjithësi nuk ka kaluar. Ka kaluar dhe ka dhënë klani dashur. Ja, nuk është aty, është në rrugën interurbane nga Vora e Tutje. Me llogaritë i nderuar koleg, ja po ta sqaroj unë. Me atë 62 cm-shin që është zvogluar tani, e ke parë dhe sa kollaj e kalon njeriu, jo më goma. Unë kam nxjerr aksidentet për 2016-2017 sipas kategorive të rrugëve. Aksidentet e të vdekur më rezulton që në autostradat në 2017 ka ndodhur 7 aksidente, pra në pjesën që ne quajmë autostradë, pjesa e Vlorës, hyrja, rruga e Kombit, janë 7 aksidente me 1 të vdekur. Në 2017, 6 muaj i parë, për të njëjtën periudhë, vjet ka ndodhur 43 aksidente me 11 të vdekur. Vetëm në autostradë? Në autostradë, në rrugët interurbane kryesore, Tiranë-Durrës që po thua. Janë 75 aksidente me 12 të vrarë, vjet kanë qenë 46 me 8. Në rrugët interurbane dytësore, kemi 227 aksidente me 22 të vrarë, nga 276 me 61 të vdekur. Pra në llogarit frekuencën e ndodhesh të aksidentit. Unë e bëj këtë për të vendosur shërbimet. Pra, ku mua më rriten aksidentet, fatalitetet, unë zhvendos shërbimet. Dhe më rezulton që përmirësimi që ka ndodhur në rrugët që përmendë gjithë seksi, ka ullje të numrit aksidenteve në atë pjesë. Nuk ka rritje numrit aksidenteve. Pra, nga një analizë kirurgjikale. Pastaj ne mund të bëjmë... Të lutem, Mitat, ne të dy më duke se jemi profesionistë të kësaj fushë dhe ti e di shumë mirë. Atëre, ajo është jashtë sigurie komplet në mbi kalimin e Kamzës. Po do të ndodhi nesër. Atëre, çfarë do të thuash? Çfarë do të thuash? Do të ndodhi nesër. Pra ti kur hedh një lek, të lutem, kur hedh një lek që bën një investim, e bën atë investim për të përmirësuar atë sigurinë. Dhe ka një proverb bota dhe në ekonomistët, tani kolegu drejtori është ekonomist dhe Aurora, ka bota thotë, siguria, dhe më të investosh në siguri, është një investim i mrekullueshëm. Dhe nuk është kosto. E thash ndryshe. Kjo thuhet në gjithë botën që është proverb. Kurse ne kemi, investojmë në fasadë e cila sjell kosto. Dhe këtë duhet ta kesh kuptuar mirë në rrugët tona. Sepse nuk po i hyjmë pikave zeza, se të dy jemi atje ku jemi, dhe nuk kemi parë asnjë rregullim. Për lexuesit, unë do doja të sillja një shembull. Ju keni një rrugë, siç solla ato shembuj pak më parë i nderuar, kemi një rrugë që është Kthese Blinishtit, që ka ndodhur mbi 9 vdekje. Dhe akoma ajo pikë e zezë, që ti e di shumë mirë, me 5 milion të vjetra, bëhet një ishull trafiku dhe ju jepet përparësi dhe rregullohet dhe nuk ndodhin me ato vdekje. Pra janë 9 familje, apo 19 familje, përveç të plagosurve, që humbasin për ignorancës, së rëndomt dhe për papërgjegjshmërinë e endeve pronare të rrugëve. Okej, zotëlla. Për dëgjuesit edhe për panelin, ajo çfarë rëndom nuk funksionon në Shqipëri, pjesa pas asaj që the ti të ndodhi. Pra të them, në rastin e ndodhjes një aksidenti rrugor, policia rrugore është detyruar të shkojë, të kryejë veprime në vendngjarje dhe pjesa që nuk dihet nga publiku dhe nga të tjerët është kjo që ne i bëjmë një analizë të detajuar aksidentit, si forca policie. Pra ne analizojmë ambientin rrugor, shikojmë mungesat të gjitha dhe i shnojmë në një raport të detajuar i cili më vjen mua nga çdo aksident rrugor me pasojë. Ky aksident rrugor që vjen, unë e përcjell te drejtoria e përgjithshme e rrugëve. Pjesa që nuk funksionon është që ata që e marrin këtë raport duhet shikojnë që nëse frekuenca të Kthese Blinishtit ka ndodhur, ata duhet përgatisin një raport auditimi të detajuar dhe të bëjnë ndërhyrjet, sikur se ndodh në botën e qytetëruar. Të shikojnë që sjellja e drejtuesit të mjetit te ky segment rrugor vështirësohet nga rruga. Unë nuk them me ka policia se nuk
nuk e kam këtu. Nuk theme ka policia, se policia ka parandalimin. Tani, për shembull, në këtë kohë... Edhe ndëshkimin. Tani, në këtë kohë, unë sugjeroj, për shembull, si kolege dhe njësoj si që kupton dhe ti, që policia rrugore nuk duhet të jetë statike, me qenë se ka shumë trafik, duhet të jetë në lëvizje, le të ketë pak më shumë shpenzime këto 2 muaj, në mënyrë që çdo kush që tenton ta thyej, policia është aty, në kuptimin se do lëvizi me këtë rrymë trafiku. Dhe kjo do jetë... Janë shumë televizë, punojnë nga 12 orë, jam plotësisht dakord, por kjo është zgjidhja në këtë moment. Unë nuk them që do ta zgjidhi policia. Ne të dy e mirë kuptojmë njëri tjetrin, se nëse dëgjove unë nuk thash policia, po thash është një pikë e zezë, si të vdesin 9 veta në një vend dhe mos merret as si mas, është skandal. Është skandal dhe ashtu është partikular, nuk shikon fare. Ku kompanitë e sigurimit kanë investuar masivisht, është ndërgjegjësimi i publikut, edukimi i publikut, dhe është për të përgëzuar, do thoja unë, që shumë nga spotet që bëjnë aktualisht kompanitë e sigurimit nuk thonë që kjo kompani është më mira, por përqendrohen veçanërisht tek parandalimi i aksidenteve dhe kjo është shumë për të vlerësuar. Pjesa e rrugëve ndikon? Do të thënë, ju letemi në vlerësimin e kontratave që bëni kur rastin që ju vinë aksidentet, ka akse të caktuara në Shqipëri, cilat kanë edhe numrin më të shpesh të aksidenteve, keni konstatuar këtë? Shiko, rrugët, me thënë të drejtën, po vinë drejt përmirësimit, nuk po vinë drejt përkeqësimit. Kjo është evidente. Nëse në një periudhë kohore ka qenë prioritet rrugët, autostradat, rrugët ndër urbane, tani po rregullohen në rrugë të cilat kanë të bëjnë kryesisht pranë qyteteve ose brenda qytetit e tjera. Pra, kahja është pozitive në këtë sektor. Kuptohet, ka shumë rrugë për të bërë dhe punë rrugëve. Procesi i ndërgjegjësimit të publikut dhe edukimi do thoja unë shkollor, pra me lëndë të veçanta të cilët kanë të bëjnë me sigurinë rrugore do ishte shumë efikas. Kompanitë e sigurimit veçanërisht vitet e fundit në kontratën që kanë pas me Ministrinë e Brendshme dhe me Ministrinë e Rregullimit të Territorit, kanë qenë financuesi kryesor, jo shtetëror, për parandalimin e aksidenteve, ku do veçoja disa fushata që ne kemi bërë, ndër vite, njëkohësisht edhe kontributi jonë me materiale, me mjete pranë policisë. Okej. Roland, gjendja rrugëve, ti e drejtues mjeti vetë. Si e konstaton, bën shkak edhe mungesa e sinjalistikës, sepse janë rastet ato kur ti je në autostradë, qoftë edhe Tiranë-Durrës, që nuk respektohen mbi kalimet dhe qytetarët kalojnë, kanë më kollajt kalojnë. Besoj Aurora që të gjithë ata që kanë drejtuar makinën janë befasuar, kanë pasur një befasi njerë një jetë. Po kjo njerë kam përshtypjen tashmë është bërë shumë. Rrugët janë përmirësuar dhe kjo është diçka e dukshme, por problemi më i madh mua më duket mungesa e mirëmbajtjes rrugëve dhe sinjalistika. Të dy këto nuk lidhen me policinë. Ky është problemi dhe harmonia e asaj që tha zoti Tola me Ministrinë e Transporteve duhet patjetër. Një shembull kësaj është autostrada Shqipëri-Kosovë. Është një nga veprat më të mëdha që është bërë në historinë e shtetit shqiptar, në 105 vjet të shtetit shqiptar, një vepër kaq e madhe nuk është bërë ndonjëherë. Por ne shikojmë gjithë ajo ka filluar të mos mirëmbahet, të prishet, të dëmtohet, apo dhe rrugët e tjera. Dhe problemi numër 2 është direkt sinjalistika. Në fakt, edhe më faqe ndërpres edhe nga teleshikuesit cilët kanë bërë komente edhe në videon që shoqëron transmetimin në live stream në Ora News, por në faqen në Facebook, por edhe gjatë anoncimit të lajmeve, e konsiderojnë mungesën e sinjalistikës një ndër pengesat kryesore, të paktën drejtues të mjeteve. Jo, kjo është e dukshme, drejtor, dhe unë jam i bindur që kjo puna mirë duket kur ju keni përplasje, jo, në këtë rast me përplasje, këtë do të zgjidhi një instancë më e lartë, sepse nëse ju, unë jam i bindur që ju e kërkoni dhe keni atë ngacmimin tuaj që në një vend, një segment rrugëve problematike të tjerë duhen sinjalistika, unë nuk arrit ta kuptoj pse Ministria e Transporteve apo sektorët e saj nuk e vendosin. Tu ka një problem, kur unë thash që ne përgatisim një raport, është pjesa jonë më e lehtë, se ne konstatojmë. Pjesa tjetër pastaj lidhet me gjetjen e fondeve, bëhet me kohët fizike që i duhen një projekti për të bërë, Arturi më kuptoni, tenderimit saj, pra duhen gjetur fonde dhe shpeshherë shumë vështirë t'i mbushësh mendin dikujt që po ta rregullojmë një kthes, nuk do vdesim njerëz. Do thënë nuk do të ketë më. Nuk gjeni bashkëpunim letemi nga Ministria e Financave apo nga instancat e tjera? Po bashkëpunimi vjen shumë vonë. Nëse unë do ta përmendja shifrën që
aksidentet i shkaktojnë vëndit tonë 2-3% humbje të produktit brendshëm bruto, është pothuaj shumë identike që ne harxojmë për NATO-n, për ushtrinë si pjesëmarrës të NATO-s. Aq na kërkon NATO-a ne që të shpenzojmë që të jemi vend antar i NATO-s. Po aq NATO-a kërkon 4 për lere, mos krahasojmë. Po aq 3% e GDP-s po aq u mbasim ne nga aksidente. Kështu 2 deri në 4. 2 deri në 3 diu që jepet. Po aq u mbasim ne nga aksidentet rrugore. Në vlerësimin e kompanive, një vdekur me liq kushton $100,000, 200 milion lek vjetra, kufiri maksimal, një plagosur diçka më shumë. Pastaj, kostot e aksidenteve, e përmendi zoti Çela që ne jemi një popull shumë i afërt, e lëm punën nga kuksi për të parë një të aksidentuar të plagosur në spital. Po ta shikosh në buxhetin e një familje, dhe kjo rëndon, do vish, do lësh punën. Pra, janë humbje të paimagjinueshme. Kështu që ne, kur mbledhim statistikat, sikur edhe një i aksidentuar të jetë më pak, ne gëzohemi. Diktatori Stalin thoshe që një vdekur është tragjedi, 1 milion janë statistik. Për të tjerët, e thoshe, për të tjerët është vërtet statistik, por ne që punojmë për ditë me këto, do me thënë, ndjejmë her pas here dhe ne bëjmë të pamundur. Për sa kohë, se faktikisht aksidenti është fjalë e madhe, dhe brenda ka shumë aktorë, që nga ju që ndeshen në momentin e parë, para ndalim konstatim, vim pasaj të antipronari rrugës, vim pasaj të njerëzit, vim të Ministria e Financave që japi lek, vim të qeveria e cila bën strategjinë kombëtare dhe vendosa detyre që duhet të realizojë. Dhe ndërkohë, nëse ky grup nuk bashkëpunon, si kurse ne kemi parë se sa bashkëpunon në vendin tonë se këtu jetojmë, atëherë përsëri aksidenti do shifet vetëm si statistik. Unë po ta marr për një gjë të thjeshtë se kemi diskutuar edhe herë tjera së bashku. Kemi diskutuar dhe miqësisht dhe si kolegë që merrem me këtë fushë. Ju e dini, ose unë në televizion kam dëgjuar që rreth 50.000 janë përdorues të lëndëve psikotrope. Të dëgjuar në emision. Dhe, prit, të lutëm, unë e kam dëgjuar në rreth 50.000. Jo, kjo është e saktë. 30 deri në 50.000 ka varuar gjithmonë. Tani që ta mbaroj ku e kam fjalën, jam plotësisht dakord me Lami. Tani, duke pasur parasysh që vitin e kaluar çau bë Shqipëri, Kërdina me këtë punë me lëndët psikotrope, nuk po hyj pse qysh tekst se nuk më intereson shumë. Unë gjykoj elementin tjetër të rëndësishëm, që thash 50.000, po ata që u morën për këto vite është mosha 18 deri në 50 vjeç. Këta janë dhe përdoruesit e rrugës që drejtojnë automjete. Dhe ata që mbollën e mësuan pa dashje, se e provonin, ishte e mirë apo ishte e keqja që doli. Pra, pyetja është sa shqetësuese është kjo. Atëherë i beruar 1 në 9 apo në 8 përdorues mjeti ti e ke në ndikimin në efektin lëndë psikotrope. Ku duhet dalë? Dhe akoma në vendin tonë, përveç laboratorit të mjekësia ligjore, lutem, ne nuk kemi asnjë mjet për ta kontrolluar. Dhe ju, ti më kupton shumë mirë. Në rast se e konstaton këtë rast me alkool, do me thënë, me provën që mund t'i bëjmë alkoolin nuk rezulton del në rregull? Të shpjegoj problemin e lëndëve psikotrope. Dhe, duhet të them, dhe çdo aksident që ndodh natën, në përgjithësi është nga kjo. Një, shpjegoj. Unë di një rast ku ai hyri në të kundërt, ishte në efektin e lëndëve narkotike, efektin e lëndëve, siç kemi dëgjuar në media, se unë asë një fjasirë të palë, që ishte e di, tani se ka qenë i siguruar të kompanije tanë. Ka raste të tilla, okej. Atëherë të shpjegoj. Për policinë është pjesë shumë e vështirë të themi identifikimi i drejtuesve të mjeteve në ndikimin e lëndëve psikotrope. Në qoftë se në ndikimin e alkoolit, një punonjës policie është në gjendje që të paktën ta shikoj sepse shenjat e drejtuesit të mjetit janë të dukshme, frymarrja e tij i jep indicje punonjës policisë që të vazhdojë me testet më teshme, përdoruesi i lëndëve, i drograve, i lëndëve psikotrope është vështirë ta identifikosh shumë në pamje të parë. Me thënë, edhe polici europiane shumë përparuar kanë një sasi shumë të vogël aparate sepse janë të kushtueshme dhe nuk japin një rezultat aty për aty. Ne nuk i kemi fare. Ne nuk kemi për momentin. Çfarë ndodh në raste të tilla? Por për të gjitha rastet që zoti Sulça thotë që dalin nga rruga bien, në çdo moment që konstatohet një aksident rrugor me procedurë të brendshme, në zbatim të ligjit të gjithë i nënshtrohen testit marrjes së gjakut, kampionit të gjakut dhe i bëhet analiza në laborator. Do të thënë në vendin kur ti je në rast se bën aksident? Ka, po i Do të thënë në rastin që ti bën aksident të merret gjaku aty? Rastin e vitit kaluar që bëri bujt e Politeknikumit, djali ishte identifikuar si përdorues, që është
në e arrestuar tash provuan dënimin, që shtypi për herën e dytë. Gjykata e kishte lëshuar dhe ai përsëri në atë. Pra, ne kemi një database të vogël që po e plotësojmë për ditë dhe do t'i kërkojmë Ministrisë Transportit, me emrat e përdoruesve që ti keni aty. Mund t'i aksesoni direkt ju në momentin që ndodh gjëja, i keni në sistem? Policia po. Dhe në momentin ata nuk duhet, aty duhet t'u hiqet përfundimisht patenta, sepse nëse alkooli pas një ore të lëshon, ajo nuk të lëshon më. Ti krijon varësi dhe je shumë i rrezikshëm. Përveç kësaj, pjesë tjetër që ndofta publiku nuk e di, janë problemi i transportit, unë doja ta prekja këtë. Atëherë, të ndërpres, zoti Tola, të kërkojnë ndjesë, një hapësirë shkurtër publicitare, rikthehemi sërish në pjesën e tretë e Ekopolitikë, do të vijmë të flasim për aksidentet, për dëm shpërblimin e tyre në rast se dihet, me thënë, pak të njëri nga automjeteve rezulton në rregull me letrat, pra me policën e sigurimit, menjëherë pas publicitetit. Rikthehemi në Ekopolitikë, po flasim për aksidentet rrugore. Atëherë, zoti Tola, ndjeset ndërpreva për shkak të publicitetit. Cila ishte elementi i dytë që duhet përmendje përveç kontrollit të transportin publik? Dorëzuesve nga droga. Do kërkonim ndofta me Ministrinë e Transportit dhe të Shëndetësisë. Shqipëria ka një park, të themi, diku ke 5.000 mjete transportit publik, mbi 12 vende deri në 50 kusur vende. Kemi patur her pas here raste dhe sinjalizime që drejtues mjeti, më thënë, në kushte jo të mira shëndetësore që vuajnë nga zemra, mendohen është 1000 mesahat, do donim të gjenim një mekanizëm për t'i kaluar një kontroll për zemrën. 52 njerëz që udhtojnë një autobus, vërtet ka një certifikat mjekësore ku kontrollohemi të gjithë përpara se ta rinovojmë lejen e drejtimit ose kur e marrim lejen e drejtimit, po kam idenë që mungon pjesa dimensioni i kontrollit, një kontroll të imësishëm të zemrës. Do donim të bënim një akt, jemi duke studiuar. Përgjegjshmërisë sa atyre që mund të ushtrojnë atë funksion kur që t'japin atë raport para se Këtë e them nisur nga praktika e kontrollit. Kemi konstatuar drejtues mjeti me epilepsi. Drejtues mjeti që drejtojnë kamion me epilepsi. Po me insulina kam qenë në seancë gjyqësore, ka thënë unë jam me 4 insulina. Kemi konstatuar drejtues mjeti me 4 insulina me diabetes lejohet kur. Drejtues mjeti me sheqerit i ikën. Aksidenti që ndodhi para 2 vjetësh në Milot, tek tregu i Milotit, që ishte një invalid, një shkallë, i cili shtypi disa. Pra, kjo ndofta të themi është fusha ku policia duhet të fillojë të ushtrojë pasi të lirohet nga pjesa e administrimit të trafikut, pasi policisë t'i vjen mekanizma të ndihmohet nga pushteti lokal, nga Ministria e Transportit, do të themi shifrë që 70% e kohës tonë në qendrat kryesore urbane ne merrem me rregullim trafik. Ne merremi me parkime të gabuara. Ndërkohë që ku duhet të jetë fokusi? Fokusi duhet të jetë kontrolli i sigurisë, kontrolli i kamionëve, autobusëve, i kushteve teknike, i ngarkesave, pra të ato aksidente që mund të shkaktojnë dëme të konsiderueshme, transporti i mallrave të rrezikshme që janë në fokusin e policisë, po nuk janë pothuaj me atë fokus që ne do donim të ishim. Nuk keni kuadër ligjor që u kompetencat ligjore për këtë gjë, kush janë arsyet që se bëni? Pjesa e teknologjisë, pjesa ku, domethënë, teknologjia e identifikon drejtuesin e mjetit kur përdor celularin ose kur vendos ripin dhe gjoba shkon automatikisht sikur se do fillojmë javës tjetër. Kur fillon javës tjetër? Drejtuesit e mjeteve, të cilët nuk i respektojnë ata që rinë në radhë nga Gjerilarzi deri në Tiranë, por bëjnë trimin, do t'jenë fokusin e fotografimit, në fokusin e identifikimit elektronik, do t'i merret leja e drejtimit, do t'i pezullohet nga 2 deri në 4 muaj. Jo, si do t'a gjeshet? S'është problem. Adresa, ekziston sistemi adresës, po. Kam i pyetje që këtu lidhet me policinë. Në qarkullim, sidomos në Tiranë, ne në kryqëzime kemi, sidomos në Unaz, kemi 3 kursi. Njëherë dhe 4, por 3. Kursia e parë, shenja e semaforit është majtas. E dyta është drejt, e treta djathtas. Unë kam parë dhe policë që i thonë ati në mes, futu një qikë për para ati, kaloj vizat e bardha, dhe futu këtu, jo, të lutem, më le, e kam parë, se i keni thënë vetë atë. Këtu jeni ju gabim. Jo, nuk kemi gabim, është mangësi e mos regullimit të kryqëzimit. Zoti Sulqe më ndihmon.
kryqëzime tek ne. Si mund lejohet kjo? Unë jam këtu, rri 30, vjen njëri këtej i pari dhe të thot para. Ja, është pa drejtë. Të sqaroj. Domethënë, ju shkoni në Perëndim dhe nuk e hasni në asnjë kryqëzim këtë lloj vështirësie. Qoftë edhe për edukat të atyre që afrojnë në kryqëzim, standardi dhe s'plotson asnjë standard, kërkojnë rikualifikim të atij që kur të vete ke kryqëzimi, shikon sinjalizimin dhe thot për të marrë kursinë e majt, do vendoset sa më ngjitur. Ndërkohë tek ne ky sinjalizim mungon. Ai që vjen nga Delvinat, të zë një rast shumë banal, nuk e di dhe afrohet atje. Jo, le Delvina, jo, të lutem drejtor, të lutem. Nga Tirana, brenda nga Tirana dhe mes Tiranës, të vjen aty dhe është e dyta. Ajo në fakt është drejt, ai ç'a bën? Kalon vizat e bardha dhe del përpara. Ja, është pa pranueshme. Mëngjes për mëngjes, këtë që pranueshme. Dhe unë kam parë polici që thot kaloj këtu, thot që të eci shpejt. Jo, gabon polici. Mëngjes për mëngjes, te ura mëngjes për mëngjes, te ura Vasil Çando, për veten time unë rri fiks te viza. Normal, na para gjykatës futem. Ti mund të jesh ai 50 i radhës. Jo, po dhe kur jam i pari. Unë rri fiks në këtë pozicion. Ai vjen këtu futet përpara. Polici her pas here thot hajde këtu. Faktikisht ai do që mos bllokoj autobusin dhe këtë sepse aq është ura. Që është veprimi i gabuar një dy herë kam thënë, ore thash, po sikur të vinë ai çmendur që këtej të marrë mua. Do të thonë që Arturi hyri atje. Faji shimi nuk është më i polici, polici i ikën, nuk marr mend se nuk qëndron. Por nuk e di kur shkelet s'ke çfarë të drejtor. Ja të jetë të parimisht për mua atë kryqëzim s'duhet rri fare ai polici, po të rri policia rrugore bashkiake e Tiranës, e Lalierit, që nuk rregullon semafori. Të shpjegoj diçka. Dhe e dyta, nëse e mbani mend mbikalimin e Kamzës. Në përputhje të plot mbikalimi i Kamzës ka qenë një trekëndësh në nivel ku kryqëzohej pjesa e rrugës interurbane, pra ajo që themi rëndom të autostradë me hyrjen në Tiranë dhe me rrugën drejt Kamzës. Aty ne historikisht derisa u ndërtua mbikalimi në nivel, ne vendosim 4 deri në 5 punonjës policie me 2 turne. Sot nuk ka më policë aty. Sot punonjësit e policisë mund të shkojnë për i kontroll rutinë, për gjoba. Pra nuk ka. Unë them, domethënë, opinioni im është ky. Nisur nga eksperjenca, aty ku infrastruktura rrugore ne na lejon dhe gjërat janë në harmoni me legjislacionin. Kryqëzimi. Jo, nuk i referohem këtij rasti. Jo, po nuk i referohem. Po është konkrete. Tani dalin ndonjë bash, neve të vjen këtej. Sot polici po them dhe vura Vasil Çando mëngjes për mëngjes. Jam dakord. Mund të jetë i gabimi i punonjësit të policisë, nuk po e marr. Po them, aty ku infrastruktura ne na lejon, na lehtëson, ne kemi mundësi që të merremi. Arturi tha, një fakt që është vërtet. Nëse ju qëllon të shkoni në një qytet perëndimor ku semaforët nuk punojnë, nuk gjen një punonjës policie, po gjen 4 punonjës policie. Po drejtor, te inxhinieri i ndërtimit, çfarë problemi ka që ai në mes të rrinë mes dhe mos kaloj majtas? A më shpjegon më konkretisht? Ka një problem që ne vendosim për këto lloj shkeljesh 600.000 gjoba në vit. Po jo, i thot polici vet, hajde këtu ti thot. Futu këtej, vjen edhe taksixiu se taksigjint ata janë më spektakolartë, ata janë slallomistat më të mëdhenj pastaj. Ja, lutem. Zoti Çelaj. Më tha polici thot. Sot më tha polici. Në një pesha specifike diskutimit tim kuptuat është më vogël se aksidenti ka dhe pasionin brenda. Jo, do flasim edhe për pjesën tuaj, padyshim, po të ezaurojmë këtë pjesën e aksidentit. Është dhe shumë intriguese kështu kur e trajton hyri majtas djathtas, edhe është e vërtet sepse të intrigon aksidenti me gjithë dinamikën e vet. Kompanitë e sigurimit e shikojnë më qetë sepse në finale kanë faturën financiare të gjithë kësaj dinamike dhe të këtij aksioni. Edhe gjykoj se ka disa masa ligjore të cilat përmirësojnë, po themi, në thelb gjithë të dukuri. Dhe një nga këto është bërja e siguracionit sipas emrit, po themi, të përdoruesit. Pra të mos sigurohet makina, por të sigurohet individi. Atëherë, të lançoj një insert për të na rikthyer në këtë çështje, zoti Çelaj, dhe më pastaj fjalën. Inserti numër 2, lutem, regjia ka të bëjë pikërisht me të dhënat e fundit të autoritetit të mbikëqyrjes financiare lidhur me tregun e sigurimeve dhe kompensimin e dëmeve nga kompanitë e sigurimit. Tregu i sigurimeve në Shqipëri dominohet në masën më të madhe të tij nga sigurimi i automjeteve, një shërbim i detyrueshëm me ligj dhe që të dhënat e autoritetit të mbikëqyrjes financiare tregojnë se saktësisht për majin zuri edhe 62.5% të totalit të tregut. E thënë ndryshe, shqiptarët sigurojnë më shumë makinat e tyre dhe nga ky lloj sigurimi gjenerohet edhe pjesa dërmuese të ardhurave që qarkullon tregu i sigurimeve në vendin tonë. Për 5 muajt e parë të këtij viti, primet nga sigurimi i automjeteve arritën në rreth 3.5 miliard lek, me rritje 12.1%, kundrejt të njëjtës periudhë të 2016-s.
Kjo ecuri pozitive u shoqërua edhe me një rritje të numrit të kontratave me 7,2% për këtë periudhë. Por sa i paguajnë kompanitë dëmet nga aksidentet? Të dhënat e AMF-s tregojnë se për periudhën 5 mujore janar-maj 2017, pagesat e dëmeve u rritën me 59,7% krahasuar me një vit më parë. Pjesa më e madhe e dëmeve që kompanitë kanë paguar i përket sigurimit motorik, e thënë ndryshe dëmeve nga aksidentet rrugore, me rreth 1,3 miliard apo 55,7% të totalit të dëmeve të paguara bruto. Sa i paguajnë dëmet kompanitë? Ju jeni dhe kryetari Byro Sigurimeve, zoti Çelaj. Nga statistika që pam, rritja e volumit të pagesave nga ana e kompanive të sigurimit është evidente, është rritur gati në masën 50% gjatë këtij viti. Pa është për totalin, për pjesën? Po, sigurisht, për pjesën. Tani ka dy lloj pagesash. Pagesat cilat kryen për dëmet e shkaktuara nga të siguruarit të kompanitë tona dhe pagesat të kryera nga shtetasit e pasiguruar. Duhet ndalem të këtë dyja nga pak. Shqipëria është një nga vendet ku primi sigurimit është nga më të ultit në botë. Dhe është tipike, një dukuri tipike ku primet nga motoriket janë ato që mbizotrojnë, sepse e tillë është, po themi, edhe evolimi i kulturës për sigurime në vendin tonë. Pra, që sigurojnë vetë makinat, nuk siti më pak pjesën e shëndetit apo jetës apo pronat e tjera. Ja, të plotësoj tani, në Shqipëri, në 2011, në 2013 ka qenë një raport që qytetarë shqiptarë, shtetës shqiptarë, siguronin jo jetën, makinën 87% dhe vetëm 11% siguronin jetën. Pra, më kupton se qa, ndërkohë që në Europë dhe në botë është 57% jeta dhe pjesa tjetër është jo ndoshta nga që është sigurim i detyrueshëm me ligj, ka do të thotë që e sigurojnë se janë të detyruar ta sigurojnë. Ne kemi $24, e kemi pas 2011, 2013, kemi pas $24 për frymë që blinin produkte sigurimi në vijë. Imagjino se qash dhe si me thënë, indeksi depërtimit të kompanisë sigurimeve në tregun shqiptar, duke llogaritur me produktin e brendshëm bruto, ka qenë të 0,62% në të vitet. Një dukuri tjetër, të thoja negative, është numri i lartë i të pasiguruarve, sepse sigurimet janë një loj, po e quajmë arbitër, ku arbitër është shteti. Dhe kuptohet ky numër ka ardhur duke u zvogëluar, por gjithsesi ngelet i lartë, ne konsiderojmë 26% i totalit të mjeteve është ende i pasiguruar. Ato janë në qarkullim. Aktualisht të lloj flas për mjeteve të cilat janë në qarkullim. Çfarë ndodh me to? Në vendet e zhvilluara evropiane kjo është sipas statistikave rreth 2% dhe në Amerikë ku nuk është i detyrueshëm sigurimi. Do të ma tregosh pak më vonë qafok, të dëgjojmë zotin Çelaj pastaj. Në Amerikë ku nuk është i detyrueshëm, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është vetëm 4% numri i mjeteve të pasiguruara, megjithëse nuk është i detyrueshëm në ato vende. Çfarë ndodh për ata që na dëgjojnë, zoti Çelaj? Nëse unë kam një mjet, cilin e kam siguruar, dhe goditem apo shkaktari i aksidentit është një mjet i cili nuk është i siguruar. Çfarë ndodh në këtë rast? Në këtë rast pagon Byroja e Sigurimeve. Byroja e Sigurimeve ka 3 burime financimi, që është kontributi kompanive të sigurimit, janë të ardhurat nga gjobat, të cilat ne jemi në diskutim me Ministrinë, siç e tha dhe drejtori, me Ministrinë e Financave, që këto të ardhura nga gjobat sipas ligjit të kalojnë tek byroja, njëkohësisht edhe të ardhurat që vinë nga paditja e regresit, pra nga regresi që bëhet ndaj shkaktarëve të këtyre aksidenteve. Pra, në rastin kur janë të aksidentuar kompanitë mjetet cilat nuk janë të siguruara dhe që i vendoset gjobë nga policia, këto gjoba automatikisht arkëtohen nga ju për të bërë më pas për të përdorur si burim për të kompensuar drejtuesin e mjetit që është dëmtuar. Në bazë të ligjit duhet ndodhi kështu që gjobat cilat vjen për të pasiguruarin duhet arkëtohen dhe të kalojnë tek byroja. Jemi në proces diskutimi, deri tani gjithë bara është përballuar nga kompanitë e sigurimit, vetëm nga kompanitë e sigurimit, shpresojmë që kjo unë të marrë drejtim. Një lëvizje pozitive ka qenë në financa, sepse uoq të vëshëja në sigurime, gjë që lehtëson qytetarin, kalojnë një taks fikse prej 3%, e cila aktualisht është në masën 10%, që është taksa goxha e lartë dhe ne jemi në diskutime dhe në bisedime edhe me FMN për të ulur këtë nivel takse.
Këto janë paka shumë problematika. Pritet të ketë ndryshime në polisën e sigurimit gjatë verës pasi dihet. Shtohet numri i mjeteve në qarkullim. Një pjesë janë mjetet cilat vinë nga jashtë, normalisht ato vinë me policën e bërë në vëndin e tyre që ju mundëson edhe qarkullimi në vëndin tonë. Por zakonisht është kërkes oferta, gjithmonë në treg e cila përcakton edhe çmimin. Dhe kjo është bazike në gjitha tregjet, jo vetëm të tregu i sigurimeve. Në verë ku ka dështim të letemi edhe të kërkesës për sigurim të automjeteve, pritet që të ketë lëvizje të çmimit? Për llogaritja e çmimeve nuk është sezonale, është e vërtetë që thoni ju që në verë ka më shumë ndimër më pak, por bazohet tek mesatarja gjithë vitit dhe është për llogaritje që bëhet nga aktuarët. Në bazë të riskut dhe bëhet nga aktuarët. Ajo që pritet është për shkallëzimi në gati 60 kategori të ndryshme, cila ka të bëjë edhe me performancën, vjetërsinë e patentës dhe të gjitha, dhe është një paket ligjesh e cila do konsistoj që cila do ketë për tipike që do ulet çmimi për mjetet cilat kanë një kubikazh të vogël dhe pritet të rritet për mjetet cilat kanë një kubikazh të lartë. Kur pritet të ndodhë, me thënë kjo gjeni në bashkëpunim me AMF-n për ta bërë? Kjo është një analizë që bëhet nga aktuarët dhe është e pavarur, po themi, nga vullneti jonë. Kur pritet të ndodhë? Ky është një proces i cili ka të bëjë më shumë me përllogaritjet. Në momentin që këto tabela përfundohet, mendohet që të aplikohen. Zëri Sulçe, e kanë më të lehtë apo më të vështirë drejtuesit e mjeteve, cilët janë edhe të siguruar për të marrë dëmshpërblimin për mbulimin e dëmeve? Si është situata? Ka vështirësi, sepse themi atë që është dhe ai boshllëku që është pjesa e byros motorike, që realisht mund të jenë përplasur dhe mjetet të cilët vetë ata janë siguruar dhe mjeti që i ka goditur është i pasiguruar, ai është problem dhe ata si kanë marrë. Dhe pra, në vetvete ai e humbet besimin. Ndërsa për dëmtimet vogla, dëme motorike, nuk ka pasur probleme në asnjë nga kompanit, edhe në ato që mund të kenë pasur po them vështirësi financiare për momentin, të gjitha të dëmet motorike në përgjithësi kanë qenë. Problemi është të dëmet shëndetësore, pasi dhe ato kanë vlerën më të lartë dhe kërkojnë trajtime gjitha me radhë. Do të ta ish në qoftë se ti aksidentohesh dhe ke një pasojë le të themi permanente në shëndetin tonë. Likujduar dhe ato. Jo se janë likujduar, por ato është gjetur dhe mënyra në trajtën e pensionit në formën e këste gjitha me radhë, në mënyrë që ashtu si që jepet ndihma e parë në momentin, në kompanit do ishte mirë që në ligjin e sigurimeve të vendosesh për të zbutur dhe efektin social në këtë ligjin e ri që po bësh, që një pjesë në kompania të hynte më shpejt në lojë që të hynte që në momenti që ndodhte, si palë që do paguante, dhe të zbuste të ndërhynte të kliente që të zbusat elementin social që edhe një i varfër që do kishte nevojë për një spital privat që nuk e bën të shtetërori të bësh atje. Pra, pjesë siç operon faktikisht, siç operojnë kompanitë të botë, se për sa kohë ne kemi parafruar legjislacionin, dëshirojmë të shkojmë në Europë. Kemi parafruar legjislacionin si ata. Gjitha me radhë do ishte mirë që edhe disa gjëra nga ato pak na pak të futeshin për këtë tani mund të thotë. E para që duhet futur është implementimi i konceptit bonus malus. Drejtuesit e mjeteve që kryejnë aksidente rrugore vitin pasardhës. Ka vlerë del 10.000 lekë. Artur më të gjatë. Atëherë, pse kërkohet kjo? Pse aplikohet si sistem në gjithë botën? Gjithë bota ka me bonus malus. Shtetet si shqiptarë që udhtojnë drejt Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Britanisë, janë kështu vërshojnë sa herë që udhtojnë në zyrat tona për të kërkuar një vërtetim që 3 vitet e fundit ose 5 vitet e fundit nuk janë përfshirë në aksidente rrugore, sepse diferenca e primit të sigurimit është goxha e konsiderueshme. Kompanitë e sigurimit në Shqipëri, në dijenin time, janë të lidhur në rjet dhe çdo kompani raporton te autoriteti mbikëqyrjes financiare dëmet dhe drejtuesit e mjeteve me targa janë të evidentuar cili bën aksidentin. Ka një përpjekje me sa di me bankën botërore për ta lançuar, implementuar këtë sistem i cili do ta bëjë më të kujdesshëm drejtuesin e mjetit, sepse vitin që vjen do shkoj, do gjejë te cila do kompani që të trokas një prim, një çmim më të lartë. Pastaj për të mos kërkuar, pastaj gjëra të tjera që ndofta do doja besoj në trajt projekti pilot, eksperienca e Rusisë është eksperiencë mbreslënse. Në 2010-ën Kongresi Botëror i Sigurisë Rrugore, që mblodhi krerët më të mëdhenj të automobilizmit, ekspertë e sigurisë, i dha shtysën qeverisë ruse që t'i detyroj kompanitë e sigurimeve që në paketën e primit t'i japin drejtuesit të mjetit me një çmim të reduktuar një GoPro kamera. Dhe ju po të hyni në YouTube shikoni vetëm video aksidentesh ruse. Në çdo drejtues mjeti ka një kamerë bordi, si kjo kamerë e këtij djalit, i cili na gjeti dhe na shkruajti që e ka mund këtë filmim, shkruajti një SMS, dhe
kompanitë e sigurisë nuk kanë më nevojë për prezencën e policisë, por e marrin aksidentin live. Unë do t'ju thoshe që aksidenti që ju pat aty, në qoftë se nuk do t'ishte ajo kamera, djali që është përfshirë në aksident, drejtuesi i autoveturës, 2 ditë po, 1 apo 10 ditë po, do t'i bënte i arrestuar. Në dijenin time, prokuroria ka administruar videon, e ka parë dhe e ka gjetur që në momentin e parë, pa patur nevojë për aktin e ekspertimit të Arturit. Aksidenti është i dukshëm. Kjo do ta lehtëson, jo, nuk ka arrestuar. Ka bërë pjesën procedurë, pastaj ka shkuar. Kjo do ta bënte shumë transparente. Në Rusi, drejtuesit e mjetit janë detyruar që të dorëzojnë pjesën e kartës kur përfshihen në aksident. Po kush e di sa duhet kosto financiare dhe janë gati kompanitë e sigurimit që ta një kamerë të kësaj që tha në përkrajt kësaj që tha zoti Tola, bonus malus është sfida jonë së bashku edhe me autoritetin e mikëhyrjes financiare. Ne shpresojmë që brenda vitit të fillojë aplikimi i bonus malusit dhe brenda këtij viti dhe kjo do krijojë historinë personale të çdo përdoruesi, njëti historikun e tij dhe çmimi nuk do t'jetë thjesht dhe vetë të kubikazhi makinës, por në radhë parë tek performanca e shtetasit. Dhe kjo do jetë një ndihmës shumë e madhe për uljen e aksidenteve rrugore dhe kufizimin e tyre. Shpresojmë kjo është sfida që ne kemi zbërë. Propozimin për një kamera bordi, sepse duke pasur parasysh se janë me mira. Unë sill këtë eksperiencë nga ajo që ne kaluam. Policia prej 3 vjetësh, në fillim fare nisi me një projekt pilot me 12 makinat policisë rrugore në 2013-2014, kamera bordi. Dhe tani shumica e gjithë patrullave operacionale të policisë kanë kamera. Në gjykimin tim e ka modifikuar sjelljen e punonjësit policisë. Punonjësi i policisë është shumë më i kujdesshëm me Arturin, me gjithë ne, sepse është një vllai i madh që e shikon sjelljen e tij. Kundrejt çdo sjellje të keqe, ne hapim kamerat, në çdo qytetar që mund të ankohet, shikohet kamera, shikohet komunikimi dhe kjo e ka modifikuar. Vendosja në autovetur për çdo drejtues mjeti, një kamera të tillë do ta bëjë atë më të kujdesshëm në drejtimin e mjetit të tij, sepse në rast të përfshirjes një aksidenti rrugor ai ka një provë materiale. Si mund përmbyset kjo makinë në autostradë? Drejtor. Të lutem nga kamera Roland, që mund ta fokusoj kamerën. Nëse ai ka bërë një manovër kthimi i zgoditur, i kthimi me një ndryshimi i trajektorisë. Jo, edhe shpreh për një një prerje me njerëz, me strecimi me një një goditje nga njëri kraj që nuk 100 km/h mjafton një goditje fare vogël dhe makina. Mjafton ti vesh në një nga ato pre betoni në rrugën Tiranë-Durrës, mjafton ty. Ti je i bindur që ky qarkullim është tipik shqiptar. Ska semafor, do të jetë në Egypt. Jo, këtu s'ka. Të lutem edhe një herë regjia nëse mund ma ofrosh të na afrosh pamjen. S'ka semafor. Ku ka ndodhur? Ku është? Kjo nuk identifikohet, por normale është për Shqipëri kjo. Ose më pak mund të them që po themi 5 vjet më parë kjo ka qenë. Sepse një moment nuk ka ato stoplightere mbyllen, fiken për një shkak apo diçka, dhe aty kuptohet kultura e lëvizjes së drejtuesve. Sepse në momentin kur ti ke të kuqet jeshile, normal, e ke gabim se ke gabim. Nësa në momentin që s'ka semafor. Shiko, sfida e policimit tonë është të kalojmë nga një policim stafet, pra nga një policim që polici do gjendet gjithkund, një policim të drejtuar nga informacioni sakt. Ajo që ne po përpiqemi, e kemi përfunduar dhe presim ta konkretizojmë, po pa dhënë terma kështu afate, është digitalizimi komplet i policimit. Ç'do të thotë? Do të thotë që punonjësi i policisë sot kap një gjyqtar, mjafton t'i tregoj tesën e gjyqtarit dhe punonjësi i policisë sado ta ketë kaluar shpejtësinë kur është me radar që e ka në dorë, i thot po zoti gjyqtar, gardistit, kolegut, një kamera e vendosur sipër ose vendosur në bord e pa të gjeneratës së re, e cila nuk manipulohet dot, po shkon në mbrëmje atje dhe vendoset në server dhe vjen zarfi në shtëpi, atëherë do ta bëj të gjithë shkelësit, pra gjithë kategoritë e shkelësve, do t'ja okupojmë bashkëpunimin. Kjo është një kamera që lexon edhe database-in tuaj që mjeti ka apo nuk ka. Pra, identifikon vendosin e rripit në mënyrë automatike, nëse flet në celular ose nëse e mban dorën këtu dhe nuk e në celular, dhe nëse ti ke gjoba pa paguar ose ke siguracion pa paguar. Shumë interesant. Në mënyrë automatike dhe kjo nuk i lidhet më në vullnetin. Sa është kostoja e kësaj? Po i gjithë projekti, kemi bërë një projekt, i gjithë projekti për 4 makina pilot, shkon ke 75.000 euro për t'i pajisur
për të mos ia lënë më në dorë punonjësit të policisë, bashkë me mirëmbajtjen. Shkoso shumë. 4 makina 75.000 euro. Ju thashë, Por nëse janë mbi 500.000 automjete në qarkullis. Jo, thot nivel kombëtar, thot investimin në sigurinë rrugore. Nuk do të përshtetësin. 4 automjete. 4 automjete të pajisën me sisteme bashkë me softwarein dhe 4 vjet mirëmbajtje nuk bëjmë shumë se 75.000 euro, kosto që kemi bërë ne. Po bëhet fjalë për automjetet e kontrollit. Do i përdorin këta për makinat që kontrollojnë. Për të kontrolluar. Nuk është asgjë. Nuk është asgjë. 25.000 euro bën ajo për lëndë psikotrope. Në Milano sistemi i automatizuar i kamerave, drita e kuqe, tekalimi i shpejtësisë mbledh në vit 250 milionë euro. Ato palmat mos ishin vënë aty, që u thanë, ishin bërë disa fish kjo. Kështu që shumë gjërë, po prandaj kash seksi unë edhe jo si. Pak nga ajo dhe nuk doli seksi fare, Jo, për atë seksi është, për atë që ka bërë. Nuk e pengojnë kamerën mua. Nuk e pengojnë pa me kuptim të ndryshëm. Nuk e pengojnë. Ju për pjesën e le themi e makinave cilat nuk janë të siguruara, padyshim është krijuar një detyrim në vite. Së sa arrin vlera? Vlera aktuale e dëmet papaguara nga byroja është rreth 1.2 miliard. Duhet theksoj se vetëm në 3 vitet e fundit ne kemi paguar mbi 2 miliard lek të reja për dëmet e shkaktuara vetëm nga të pasiguruari, që është një shumë goxha kolosale. Dhe edhe për këtë vit parashikohet një pagesë rreth 700 milion lek të reja, kështu që bara që kanë aktualisht kompanitë e sigurimit nga kjo dukuri është e jashtëzakonshme, kështu që na ndihmoni të ndihmojmë. Ne kemi një marrëveshje bashkëpunimi. Ne në termat përgjithshëm policia është edhe Ministria e Transportit i është përmbajtur në sensin që çdo mjet sot prej 2014 kur është firmosur sa herë që shkon për të bërë regjistrim dhe një veprim tek Ministria e Transportit nuk kalon pa paguar policën e sigurimit. Ne në çdo konstatim që e bëjmë konstatim manual në rrugë pa patur këtë teknologji, çdo mjet që është i pasiguruar gjobitet në 100 deri në 400.000 lekë të vjetra. Dhe gjoba vendoset në kolon dhe shkon me pjesëmarrje për kompanitë e sigurimit. Nëse ju na ndihmoni me teknologji, në bazë të marrëveshjes, kemi marrëveshje që nuk dua ta them sa është ajo kontributi juaj. Nëse ju jeni fitimtarët, sigurisht. Shoqëria fituese, kompanitë shoqëria sepse ulën aksidente. Ministria e Brendshme në ministri juaj më përpara ka bërë një marrëveshje me Ministrinë e Financave që për 3 letra dhe kur ndodh një përplasje me dëm motorik që mund të bëj 30.000 lekë të rinj, lutem, dhe ju e keni paguar 15.000 lekë për të rrejtë dokumentat, një skicë, jo ma jo, është e kaluar. Atëherë, Zojtola, ndërsa ju po flisin për kamerat, më vin një mesazh cilin duhet ta diskutoja. Për çfarë kamerash flet zotëria? Ato që i fikin dhe i ndezin kur duan policët? Ekziston kjo, do me thënë në momentin që janë kamerat, le themi, të policëve, apo dhe kamerat vendosura në trup, mund të fiken dhe i ndezin si pas rasteve, ka dukurit tilla për t'i dhënë një përgjigje edhe qytetarit që po na ndjek. Për punonjësit e policisë që kanë kamera trupi, ka një shërbim, ka një procedurë standard. Punonjësi policisë nuk e shuan asnjëherë në moment që ai është përballë një qytetari, sepse ai nuk e di çfarë do me thënë do prodhoj bashkëbisedimi, konstatimi shkeles, kështu që ai për të mbrojtur veten e tij përballë çdo lloj të themi konsekuencë të mëvonshme e mban të ndezur atë. Po për kamerat që ndodhen në mjet? Në të gjithë verifikimet që kemi bërë ne, nuk ka rastisur që ne të gjejmë një kamera që në konflikt me landit këtë qenë e shuajtur. Po në kamerat cilat janë në mjet? Në radar, kamera në mjet ne nuk kemi. Radar që kemi ne në momentin që dalin dhe vendosen në rrugën Milot atje, vendosen ato radarët e 41 janë akoma të 39-ës. Atëherë, ato janë me një plan masësh, janë të vendosura, ka një grup policësh, ka një grup që të presin më tutje. Nuk po flasim për këtë gjenerat që duan të fusin. Talëm ta diskutojmë radarët, por edhe gjobat me njerë pas publicitetit në pjesën e fundit e Ekopolitikë. Rikthehemi në pjesën e fundit e Ekopolitikë, po diskutojmë për aksidentët rrugore. Në fakt, zoti Tola, para se të kalojmë tek çështja e radarit dhe gjobave, më vijnë disa mesazhe, duhet respektohet teleshikuesit për t'i pyetur. Autostrada Tiranë-Durrës më shkruajnë në faqen e Facebook të televizionit Ora News. Sa kohë ka që nuk vihet dorë? Unë jam përdorues, drejtues kamioni dhe tani po udhtoj. Ka shumë vallëzime në rrugë që sillin aksidente, po nuk patë përqendrim. Faleminderit. Ndoshta teleshikuesi na ndjek na dëgjon nëpërmjet valveve të radios. Do të kishim një
transporteve. Dakor, po që gjithsesi përderisa i drejtoni pyetje zotit Tola, nëse brenda mundësive të veta a është gjendja e rrugës Tiranë-Durrës autostrada një ndër arsyet të aksidenteve? Në shpejtësitë që qarkullohet në një rrugë interurbane kryesore ose autostradë, ku shpejtësia është 80, të themi e mbi 80, mjafton një manovër e vogël përpara një dëmtimi të asfaltit, sjell ndryshim të papritur të korsisë dhe pastaj përfshirja në aksidente është evidente. Kështu që patjetër është një nga shkaqet që çon në aksidente rrugore. Aktualisht gjitha akset kontrollohen me radar, pasi ndodh shpesh shohim patrulla policie të ndalojnë dhe thonë ke kaluar shpejtësinë. Me çfarë mate? Me sy? Jo, atëherë jo t'ju them unë, jo, kanë të gjithë radar? Jo, atëherë t'ju them. Policia rrugore administron të themi një sasi radarë që janë radar manual lazer, të cilët bëjnë një matje të drejt për drejt, dhe radar që janë me fotografi, radar me efekt Doppler, ku prodhohet një fotografi. Të gjithë janë të certifikuar tek drejtoria e kalibrimit mjeteve matse, për të qenë në rregull, pra për të thënë që vërtet ky radar në distancën 800 metra mat 80 km/h, aq sa ç'është shpejtësia e drejtuesit mjetit. Të gjithë radarët janë pajisur me printer, të gjithë radarët prodhojnë një dokument të stampuar për t'ia dhënë qytetarit, të gjithë radarët praktikën patrullat e çojnë në një organ administrativ dhe nuk e vendos aty për aty polici, qytetari paraqitet brenda 10 ditë para një organi administrativ, ku shikohet dhe merret masa administrative në varësi të shkeljes, të tejkalimit të shpejtësisë e dokumentuar. Pra radarët janë konform. Ne nuk do donim të kishim kaq pak radar, do donim që të kishim radar. Mjafton të them faktin që në Gjenevë për 15 kilometra unë kam numëruar në çdo kilometër nga një urë ku ishin vendos radar. Pra, për 15 kilometra kisha 15 ura ku kishte radar në të dy krahat. Më thëmë, për të mos thënë në eksperiencën e Kinës, unë isha para një muaj, cross-bordet kryesore qytetet janë të monitoruara në çdo cep me sisteme moderne kamerash për shumë gjëra tjera, për shumë shkelje ligji, për veprat që shkelin ligji. Askush nuk do të gëzonte të bënte një krim të dukshëm ku ka një kamerë, ka një kamerë me definicion të lartë sepse do të ishte i zbuluar. Po kjo ndihmon së pari policinë rrugore, sepse i thot drejtuesit mjetit ti je vazhdimisht në mbrojtim, shpejtësia jote është e matur, sjellja jote e pa kontrolluar është evidente dhe pra është një vetë kontroll, një vetë censurim le të themi. Gjithë imazhet do shkojnë në një sallë operative, nëse ne do kemi një rjet, do shkojnë dhe punonjësit e policisë nuk do ndalojnë si ndalojnë sot, më thënë sipas rastit po bëjnë një verifikim, po ndalojnë atë që vërtet është për të ndaluar. Shiko, unë doja padashur të shpërndaj një lloj paniku, po themi, do i qoja në tërsinë e vetë, me gjithë masat e mëdha që janë marrë për mirësimin e tjera, në vetë do i qoja aksidentet rrugore përbëjnë një lloj emergjence kombëtare. Përbëjnë një lloj emergjence kombëtare pasi ekziston i plot i gjithë mozaiku i shkaqeve për të mbajtur gjallë këtë situatë. Ka dy mënyra që është përkushtimi dhe metodologjia. Sado përkushtim të ketë nëse gjithë mekanizmi nuk strukturohet i tillë për të parandaluar këtë lloj emergjence, ne do vazhdojmë të jemi në këtë situatë. Dhe elementet kryesorë që do identifikoja në këtë lloj situate janë përmirësimi dhe kërkesa e llogarisë në dhënien e patentave. Një kolaudim më serioz i mjeteve, përmirësimi i ligjit dhe bërja e bonus malusit dhe përcaktimi i biografisë jo të çdo makine, po të çdo shtetasi, pra krimi historiku të çdo shtetasi, dhe projektime të nivelit bashkëkor për rrugët, duke evituar kalimet në nivel dhe shumë dukuri tjera teknike të cilat janë, zhdukja e zonave ose përmirësimi i zonave pikave të zeza, zonave emergjente që përmendi zoti Sulçe, këto janë disa dukuri të cilat kanë të bëjnë me metodologjinë dhe jo me përkushtimin. Nëse e lëm në dorë përkushtimin që zoti Tola ka përkushtimin dhe kemi besim të plotë, sepse njohim prej vitesh punën e tij dhe të gjithë institucionit, mendoj se kjo është e pamjaftueshme. Ne duhet të përmirësojmë gjithë mekanizmin dhe gjithë metodologjinë. Pra të bëhet lufta në disa drejtime, jo vetëm në një drejtim. Në fakt, ku keni vetëm zotin Tola, vetëm policia, do duhet të ishi përfaqësuesve atyre që drejtorisë shërbimit të transportit rrugor dhe të rrugëve. Po, më falë që të ndërpres. Premtoj që në sezonin tjetër do bëj një emision për cilësinë e rrugëve në Shqipëri. Të tregoja një grafik këtu, që ka dalë nga Ministria e Transportit. Ulja e numrit të aksidenteve me një kompleksitet të
faktorës që e shoqërojnë aksidentin është një gjë shumë e vështirë. Shtete serioze bëjnë përpjekje shumë serioze për të arritur në ato rezultate që kanë arritur. Shqipëria ka një taksë aksidentaliteti pra për 10.000 banor, për 10.000 mjetë dhe për 100.000 banor në shifra të pranueshme të themi. Më thënë, për nivelin e automobilizmit që kemi, për nivelin e defekteve që ka rjeti rrugor, sistemi sinjalizimit, edukimi i mangët dhe shumë gjëra të tjera, ne jemi duke shkuar drejt, do me thënë, një tendencë ullje. Strategjia e 2011-ës e qeverisë së kaluar që ka bërë strategjinë e sigurisë rrugore parashikon që numri të vdekurve në vitin 2020 do të jetë 250 të vdekur. Në qoftë se ne do ecim ndoshta me zellin tim dhe me zellin e të tjerëve dhe gjithë kontributin e tjerëve, me futjen e teknologjive të re, ne mund ta kapim këtë numër të vdekurish pra ta ulim në shifra që strategjia e cila ka marrë për... Po vetëm me teknologji bëhet kjo, sepse rrugët janë ato që janë. Unë do desha të plotësoja. Do bëhet me teknologji, me përmirësim rrugësh, me edukim rrugor. Pra ka disa ndërhyrje. Unë do të plotësoj një element të thjeshtë. Artur, më falë, policia rrugore në gjithë mozaikun ka të siguria rrugore një 10%. 90% pastaj janë sëri faktorë që mund të rinë deri në mëngjes. Është thjesht për një koment të thjesht. Pak më parë kishte shkruajtur Facebook ai qytetari, përdorësi rrugës, që tha korsia është e prishur. Nuk është vetëm korsia në atë pjesë. Janë ndërprerjet e rrugës që janë pafund në atë kategori rrugë. Pra, mitat ne të dy, qofse do vëmë si inspektues dhe auditus, ne do të vëmë shpejtësinë 50 km/h asaj rruge. Por mos harrote mbi kalimi Shënovllashit ku del kamioni. Pa pasur korsi për shpejtimi del kamioni. Imagjino, pra këto janë ato elementë që nuk varen nga ju në kuptimin e kësaj, por duhet ai enti tjetër për kac, i cili ta sjell. Pra, sa do ta digitalizosh policinë, sa do ta heqësh nga rrugat i vendosësh gjitha, nuk e çaj bën asaj nëse ata nuk marrin masa, më fal. Nuk e të lutet, nuk e ja që ta mbaroj mendimin. Nuk e që i bën në qofë se partit politike nuk do të mbyllin Vorën si që kanë mbyllur këto zgjedhje, në qofë se nuk do mbyllet Shkozeti, në qofë se nuk do mbyllet ai karburanti që u hapa atje, në qofë se nuk do mbyllesh ai gardreli që ishte lënë për elementë të tjerë, në qofë se ato 3 kalimet në nivel që janë në Lushje Fier nuk do rikonstruktohen, sepse ishte gabim projektimi që u zhvendos mbi kalimi 500 metër më tutje. Ndërsa në lidhje me infrastrukturën, shteti realisht në 2015 përcaktoi eksakt 628 të VKM-ja, përcaktoi standardin që janë të detyruar çdo gjë që do bëhet këtë tutje do bëhet në përputhje me ato. Tjetra, ne diskutuam përsëri ajo vdekja që ndodhi në atë rrugën Lushje Fier që vdiq. Domethënë u ngul makina te gardreli. Pse? Sepse nuk kishin zbatuar kriteret teknike. Pra, ne kemi edhe vdekje jashtë standardit. Një kuriozitet, një standard. Ka një libër të përkthyer në shqip, Kronikat e Tursun Beut, më duket është një libër autentik i cili ka marrë kronikat origjinale nga arkivat turke, është përkthyer në shqip, ka një detaj shumë interesant. Pasi sultan, nuk kujtohem mirë, Murati ose Mehmeti e pushtoi Konstantinopolën, sultani mblodhi arkitektët, mblodhi njerëzit dhe vendosi, bëri një VKM të themi në trajtat e ditës sotme dhe tha, për ta ndërtuar qytetin, për të larguar një ferman, do ndërtohen, tha, menza për të vobektit në periferi. Do bëhet kjo dhe një vendim, një pikë e vendimit ishte, për të zhvilluar tregtin, do të ndërtohen dhe të përmirësohen në rrugët që lidhin perandorin me skajet më të largëta, ku hani nga hani do të jetë sa një bar kali. Pra, hani nga hani, pika e karburantit nga pika e karburantit, do të jetë sa çman serbatore një autoveture. Në 1450 can. Ne sot po flasim në një teren kur karburanti janë ndërtuar, Artur, dhe ne operojmë në këtë. Çfarë mund të përmirësojmë? Të gjitha këto, nëse ndodh aksident, ne jemi detyruar ta themi që rruga dalse nga ky karburant që ka një afërsi shumë të madhe me karburantin tjetër, ka nga Kruja deri në Tiranë 168 ndërprerje të rrugës, që janë pika të zeza të aksidenteve rrugore. Po normal, prandaj ndodhen aksidente rrugore. Ne i paguajmë haraç një zhvillimi ekonomik, të themi informal të pakontrolluar. Do të thënë që botës i ka ardhur gradualisht. Erdhi automobilizmi, humor me automobilizmin. Erdhi rriza feministe, humor me femra. Neve na kanë ardhur të gjitha dhe ne po punojmë në këtë terren. Kur të ngelin zënë si parë drejtor në edukatën morale, në lëndën e edukatës morale, atëherë ne do jemi
do jemi shumë të lumtur, sepse aty merret kultura edhe për automjetin. Aty kemi ca shenja, ca mësime, nuk e di e ke para të lëndën e re. Disa po s'ka asnjë ngelës të radhëta marrin ato. Disa karburante kanë filluar të sistemojnë në përputhje me normat e sigurisë. Policia rrugore në vitin e kaluar ka shkuar si polici rrugore në 260-270 shkolla për të bashkëbiseduar me nxënës të gjithë niveleve, në shkolla publike dhe jo publike. Jemi bashkuar çdo iniciative. Kishte ndonjë ngelës te kjo lëndë? Jemi bashkuar tek ajo lëndë kemi shkuar. Ne kemi shkuar tek ajo lëndë. Tek ajo lëndë. Se matematik kishte shumë. Ajo lëndë kishte ngelës. Ne kemi shkuar pikërisht tek ajo lëndë. Ajo është para patenta. Është para patenta. Zoti Çele. Ne kemi para patenta. Kemi shkuar dhe jemi bashkuar çdo iniciativë. Jemi bashkuar iniciativës së TAP-it, i cili ka bërë një projekt për komunitetet ku kalon, për t'i ndërgjegjësuar për fluksin e rritur të kamionëve. Kemi mbështetur OJQ që kanë shkuar aty, kemi marrë pjesë me uniform, kemi veshur fëmijët për t'u dhënë atë sensibilizimin që policia rrugore është pranë jush. Normalisht to janë. Në Danimark, drejtor, Aurora kanë parë një park si një lulishte e madhe dhe fëmijët që 3-4 vjeç deri 10 vjeç drejtonin makina me të njëjtat në miniaturë, një qarkullim në miniaturë me gjitha shenjat për t'u ambientuar. Dhe atje kishte shumë fëmijë të cilët atëherë, duke qenë se jemi në minutat e fundit të emisionit, ndoshta në 10 minutat e fundit, zoti Tola, më pyesin qytetarët lidhur me gjobat. A janë kthyer qëllim në vetvete? Jo. Dua të ndaj një koncept që shpeshherë ndoshta ngatrohet dhe fillon dhe bëhet me politikë. Gjoba nuk është taks. Gjoba, kanë njerëz në Shqipëri që nuk kanë marrë gjobë në jetën e tyre, nuk kanë gabuar, asnjëherë nuk e kanë marrë. Gjoba ose masa administrative është për shkelsin. Gjoba është penalitet për atë që e prish rregullin, Po, kryeministri ta zuri vendin me atë rregull. Jo. Kryeministri tha një të vërtetë që gjobat ne nuk e kemi qëllim në vetvete. Gjobat merren dhe nuk vendosen të themi, po shkojnë dhe bëhen për sigurinë rrugore. Pra, dhe buxheti është zëri të ardhurave jo tatimore, jam dakord. Po të shikoni vlerën e gjobave që ne vendosim. A kthehet e di pse pyet sepse shohim policia rrugore para cakosh, pak kosh, burrësh me gjoba, kanë vënë ka gjoba, ja nuk burrë martuar, më dëgjojnë çik. Sa është? Kam një tabel, janë 2 gjashmujorët. Kemi 6 mujorën e 2016-s, kemi 915 aksidente, si vjet kemi 830, kemi 31 aksidente më pak. Kemi 23 vdekur më pak, 40 plagosurën më pak dhe kemi pothuaj 10.000 gjoba më pak. Pra kemi arritur rezultat me 10.000 gjoba më pak. Nuk e kemi synim në vetvete. Shiko, në qoftë se del në Shqipëri, nuk gjobim. Se dolën sa gjëra të tjera, prandaj, me ta dolën u mbush buxhet me sa gjëra të tjera, s'ka gjë. Po jo mor Arturi, e ke gabim. U mbush me sa të tjera. Ky ishte motivi që ndryshoi destinacioni. Duke qenë se jemi në minutat e fundit, një apel për qytetarët, sezoni i verës është afër? Jo, uroj që kjo prirje, po them, që ka pas viti 2017, ku numri i atyre që kanë humbur jetën ka qenë 23 persona më pak, të vazhdo gjithsesi gjendja është shqetësuese. Thirrja është kjo, çdo njeri i cili përdor mjetin duhet të konsiderojë se është duke ushtruar praktikisht një profesion i cili ka një përgjegjësi maksimale, të jetë koshient për profesionin që ushtron në momentin kur bëhet përdoruesi një mjeti motorik. Kjo është thirrja dhe uroj të jetë një vit pa aksidente dhe një periudhë pa aksidente. E sheh këtë nga viti në vit. Ka reflektim? Kjo është punë e koordinuar. Policia ka rolin e vetë. Gjithë faktorët kanë rolin e vetë. Ndërgjegjësimi qytetar, kemi në një reflektim si individ për këtë gjë? Reflektimi... Apo kemi fri nga gjobat, nga sankcionet edhe... Ka një dinamik, ka shtim të numrit të mjeteve, atëherë duhet bësh një bilans midis reflektimit dhe shtimit të frekuencës. Shtimi i frekuencës vjen si rrjedhoj edhe shtimit të numrit të mjeteve motorike në qarkullim. Fakti që me këtë shtim mjetesh motorike në qarkullim, me këtë frekuencë lëvizje, për fatë mirë, numri këtë vit është më i vogël, është një fillesë e një shenje pozitive që uroj të vazhdoj kështu. Unë përsëri do të nisja që nga vetja do të si drejtues mjeti. Si drejtues mjeti që ashtu do doja edhe për siç i kërkojmë policisë rregull dhe zbatimin e gjitha rregullave të qarkullimit, ashtu rreth parë do thosha për veten time që do t'i zbatojë ato rregullat ashtu siç duhet. Pse e them këtë? Sepse secili duhet flasë, duhet mendoj kështu. Nëse ne mendojmë kështu të gjithë, besoj që ato minimizohen në maksimum.
Duhet kuptojmë një gjë që gjatë drejtimit e mjetit duhet jemi më social dhe duhet kuptojmë që rruga është e të gjithëve, nuk është vetëm një drejtuesit mjeti dhe kjo rrugë duhet ndarë në mënyrë harmonike me të gjithë përdoruesit e rrugës. Në këndvështrimin nëse konstatojmë gabim të njerit prej përdoruesve të rrugës, t'ja bëjmë sa më të lehtë për të shmangur aksidentin, se ndryshe do mbasim kohë, do mbasim shumë gjëra. Pra, fillon çdo gjë nga vetja, pastaj le të themi tek të tjerët dhe tek institucionet shtetërore. Të dashur miq, faleminderit që na ndoqët në këtë debat të sotëm në Ekopolitik për aksidentet rrugore, për dëmshpërblimet, për faktorët, cilët duket se e kthejnë një bilancë rruge, në një bilancë lufte numrin e aksidenteve. Kemi pasur në pjesën e parë të emisionit video ekskluzive, ku kemi pasur fatkeqësisht një rast, një parakalim gabuar të një drejtuesi motori, i cili më pas ka rezultuar edhe në aksident, por edhe fotot cilat na mundsuan nga drejtoria e policisë për mënyrën se si transportohet një motor të vogël e gjithë një familje, e cila çka përbën rrezik jo vetëm për ta, por edhe për drejtuesit e tjerë të mjeteve në rrugë, por edhe për qytetarët. Shumë lajme në fakt nga paneli sotëm, Zoti Tola, ndoshta më i rëndësishmi javën e ardhshme, kujdes që drejtuesve të mjeteve fillon fotografimi i drejtuesve të mjeteve në rast se ka shkelje të rregullave të qarkullimit rrugor dhe menjëherë fotografia vjen të shtëpia nëpërmjet sistemit të adresave. Sistemi bonus malus pritet filloj brenda vitit, thot zoti Çelaj, drejtuesi i kompanisë Atlantik, një lajm i shumë pritur, le të themi, për gjithë drejtuesit e mjeteve, të cilët nuk kanë bërë aksidente në jetën e tyre, por që padyshim do të përfitojnë rrjedhimisht edhe një nivel më të ulët, një çmim më të ulët për sigurimin e automjeteve të tyre. Gjithsesi, për gjitha zhvillimet e debatit sotëm të Ekopolitik, ndiqeni në faqen e web të televizionit Ora News, aty janë jo vetëm video dhe foto të cilët unë citova pak më parë, por edhe të gjitha zhvillimet dhe lajmet që dolën në debatin e sotëm. Do të falenderoja zotin Çelaj, drejtorin Mita Tolën, Artur Sulçen, ekspert në njohur, kolegun tim Roland Qafoku. Ju rikujtoj një transmetimin e Ekopolitik nesër në Channel 1 në orën 13 ditën e shtunë, në televizionin Ora News në orën 14. Ju them natën e mirë, ndërsa bashkë do takohemi sërish nesër në rubrikën tonë të përjavshme, para dhe pasurinë e ekranin e televizionit Ora News në orën 15. Natën e mirë të dashur miq.